Përshëndetje të nderuar shikues të TV Llapit. Jeni duke ndjekur emisionin Momentum. Këtë javë po e nisim me një nga temat kyçe që na ka përcjell në krejt këtë fushat, duke qenë pikë referente e secilit program zgjedhor. Struktura e një vendi, më tepër se cili do tregues tjetër, paraqet kohjet dhe realitetin zhvillimor. Për zhvillimin ekonomik, por si është ekonomia në Podujev dhe si do të jetë në vazhdim, të ftuar për të diskutuar kemi drejtorin e drejtorisë së zhvillimit ekonomik, një herë edhe kandidat për asamble komunale nga lëvizja vetëvendosje, zotri Pajtim Balaj. Mirë se erdhe. Faleminderit. Kandidatin për asamble nga Lidhja Demokratike e Kosovës Arjan Topanica. Faleminderit. Mirë se vjen. Kandidatin nga PDK Argjen Softolli. Mirëmbrëma. Kandidatin nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës Alten Saliu. Ju falenderoj shumë për zemërsisht që keni pranuar ftesën për të diskutuar sonte në këtë momentum për zhvillimin ekonomik të Podujevës, se si ku ka ngecur ky zhvillim, nëse mund ta quajmë zhvillim, apo çka është plani i partive politike për të rregulluar këtë gjendje në Podujev. Më së miri për këtë mund të diskutojmë ka ardhë fati në këtë formë që pajtimi me qenë njëkohësisht edhe drejtor i kësaj drejtorie, po ashtu edhe kandidat për asamble, që me na njoftu për programin e lëvizjes vetëvendosje fillimisht. Pajtim, a keni mujt me identifiku gjatë këti mandati problemet kyqe që i ka Podujeva që ka ngec në zhvillim ekonomik dhe ku është plani i lëvizjes për regullimin e kësaj çështje? Spari, faleminderit për ftesën, ju përgëzoj për emisionin që organizoni. Mendoj që është i qëllumë, ka qenë nevojë e komunës tonë që sa kohë që të ketë debatë organizimet të tilla. Një gjatë që po më bën përshqipje për mirë në këtë emision është prezenca e kandidatëve të tjerë që janë kryesisht rinë moshë. Kjo më bën me besu që pavarësisht dallimeve politike që ne i kemi, ardhmja politike për Podujevën duket tjetë e ndritur. Komuna jonë ka shumë vështërsi, njihet si komuna që ka më shumë të ndërshëta tregtar, njihet si komunë tregtar është, por që fatkeqësisht nuk e ka parë një zhvillim të qëndrushëm. Bizneset e komunës tonë kanë ikur në komuna tjera, janë zhvilluar, mirë, po komuna jonë ka mbetur e pa zhvilluar. Sigurisht që kjo është ndër problemet e mëdha, mungesa hapësirave, pronave publike, ka qenë një vështërsi tjetër. Në fillim të këtij gjysmë mandati që ne kemi marrë, kemi pas shumë interesim prej investitorëve potencial nga jashtë, se kanë shprehur gatishmërinë që të investojnë në fabrika të ndryshme, mirë po problemi kjo që kanë qenë pronat. Në këtë çështje ne kemi punuar, jemi në fazën e projektimit të zonës industriale për cilën ka një vendim të kuvendit komunal të vitit 2010 për zonën industriale dhe ka një vendim tjetër të vitit 2013 për futje të zonave në të interesit veçantë në mbrojtje, cilat vendime pra e votuar nga kuvendi komunal. Aktualisht jemi duke bërë pashtu, jemi në procedura të bartjes pronës, për shkak që si pas regjistrave katastral të komunës, këto vazhdojnë të mbeten në menaxhimin e AKP-s, sepse janë prona të ish kooperativës bujqësore. Besojmë që ky projekt i zonës industriale është projekti, ndoshta për mendimin tim është i dyti më i rëndësishëm në historinë e komunës Podujevës pas aktit themeltar të komunës. Besojmë që potenciali madh zhvillimor për komunën tonë është në këtë drejtim, prandaj edhe angazhimi jonë si ekzekutiv në këta pak muaj, krahas të tjera shka qenë kryesisht në këtë drejtim. Si tjetër është edhe punësimi grave për cilat ne jemi angazhuar për herë parë në këtë mandat, kemi realizuar dy projekte cilat janë të destinuara ekskluzivisht në ndihmë të grave, bizneseve të grave. Njëri është Gratë në Energji, është bashkëfinancim me Fondacionin Help në vlerë 50.000 euro, kurse tjetëri është bashkëfinancim me Agjensionin për Zhvillim Rajonal në vlerë 16.000 euro, që ka për destinacion ndihmën e grave që merren me prodhimin e produkteve bujqësore. Një problem tjetër ka qenë ngarkesa me tarifa, në gjitha rekomandimet e të kaluarës është tënë që tarifa ushtrimit veprimtarisë biznesore ka qenë penges në të bërit biznes. Gjatë këti mandati, ne kemi bërë propozimin para kuvendit, fatmirësisht kuvendit ka përkrahur propozimin tonë dhe përfundimisht kjo taksë është hequrë.
Sot në seancën e sotme, me propozimin e drejtorit të financave, është bërë edhe falja e borxhit, kanë qenë 3.8 milion euro borxhe, kanë qenë borxhe cilat janë akumuluar për shumë vite dhe që fatkeqësisht ka qenë gjëja e vështirë edhe për qeverisjen paraprake edhe për ne që ta bëjmë inkasimin. Por edhe nisur nga fakti që ka qenë taks për cilën komuna nuk ka ofruar asgjë si kundërvlerë, asnjë shërbim, ka qenë e domosdoshme që të hiqet edhe të falen borxhet. Në anën tjetër, ju e përmendët zonën industriale, mirë po zona industriale nuk ka qenë projekt vetëm me atë që akëm po, nuk ka qenë vetëm projekt i levizjes vetëvendosje në programin e saj për zhvillimin e Podujevës për 4 vitet e ardhshme, të njëjtën gjë e kam po edhe në programit të tjerve, tash po e kaloj fjallën të Karjonti për me pasit qka dhe si e parasheh lidhja demokratike e Kosovës, zhvillimin ekonomik të Podujevës për 4 vitet e ardhshme. Faleminderit shumë Falkona, dëshiroj t'ju falenderoj edhe një herë ju për ftesën. Gjithashtu shfrytëzoj rastin me që jam për herë të parë në një paraqitje publike dhe në televizionin e juaj, që uroj sukses edhe punë të mbarë si televizion. Gjithashtu shfrytëzoj nga rasti me që jemi ende në kohë pandemie, t'ju shprej ngushëllime të gjitha familjeve që i kanë humbur të dashurit e tyre në këtë pandemi globale, me theks të veçantë qytetarëve tonë Llapjan. Dhe lutem Zotin që sa më shpejt të kaloj kjo periudhë dhe bota t'i kthehet normalitetit. Me që thashtë edhe njerë jam për herë të parë në një paraqitje publike, kisha pas qef shkurtimisht me prezentu veten, nëse... Është hapësira e momentumit këtë rast edhe vetë ideja që me iftu asamblestët ka qenë që me... dhanë mundësin një mediumi për me i prezentu profilet e kandidatve edhe me po se kush ka me përfaqësu qytetarin Llapjan për 4 vitet e ardhshme në Asamblejnë Komunale. Kështu që është në lirin tuaj që me diskutu, natyrisht se shumë a shumë besoj që ka me qenë interes me bo diskutimin tek zhvillimi ekonomik. Po, faleminderit, por shkurtimisht, pra unë jam Marian Topanica, vinë nga fshati Sfeqel, aty kam përfunduar shkollën fillore për të vazhduar gjimnazin Aleksandr Gjovani në Podujev. Mandej kam përfunduar studimet bachelor në fakultetin e ekonomik në Universitetin e Prishtinës. Aty kam përfunduar edhe studimet e masterit. Kam vazhduar në vitin 2019 studimet e doktoraturës në Universitetin e Evropës Juglindore në po të njëjtin drejtim, pra menaxhim dhe administrim biznesi, dhe tani jam kandidat për doktoraturë. Në këto zgjedhje garoj, pra, si që thatë, në listën e Lidhjes Demokratike të Kosovës për kandidat për Asamblejë Komunale me numër 11. Soj... Mos më humbet bërsh, me qenë se Arion ti e bën një prezantim për veten, mundin edhe ju të tjerët, edhe me qenë se veç e përmendi numrin e keni mundësin që të gjithë me i përmendu dhe numrat për shkak të marketingut, për temë pojnëza për këto zgjedhje. Sa i përket programit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, kisha pas dëshirë më nalë në dy pika bazë mbi cilat është ndërtu ky program. Pika e parë është që tërë programi i Lidhjes Demokratike të Kosovës është në funksion të zhvillimit ekonomik, pra është tentuar që nga gjitha sferat që do të tentohet zhvillohet në Podujev si bazë, si funksion do të jetë zhvillimi ekonomik. Dhe nga ona tjetër, mënyra se si është i hartuar ky program, pra esenca saj është se nuk do të ketë kozgjatje dhe jetë vetëm për 4 vjetë, por është ndërtuar asisoj që ka në rezonin e saj një, kisha mund me thonë, një periudha fagjate deri në 10 vjetë. Është i parapom në periudhën 2021-2025, por me mundësit vazhdimit mbi këto baza që ndërtuar në këtë program. Po fillojmë pra me zhvillimin ekonomik, me që dhe tema e diskutimit e zhvillimi ekonomik, atër si pik bazë e programit të në zhvillimin ekonomik është ekonomia Llapjane për tregun evropian. Po, faktikisht kjo ka qenë edhe gjatë leximit, a mundesh me elaboru ma shumë, po, qka do me thonë ekonomia Llapjane për tregun evropian? Nga vetë titulli, emërtimi i kësaj piket programit, pra, si nën pikat e saj janë eksporti prodhimit dhe shërbimeve të prodhuesve Llapjan në Evropë, mandej është zyra për zhvillim, si dhe zyra për diasporë. Tani do t'i deshifroj një nga një. Në kontekstin e eksportit të prodhimeve dhe shërbimeve në Evropë dhe më gjerë, kemi para parë një fushat ndërkombëtare të identifikimit të tregut evropian. Ky do t'jetë një formë ndërmjetësimit,
ku edhe përfaqësuesit komunal, por edhe bizneset, kompanitë llapjane, do të kenë mundësi që nëpërmjet panajireve të ndryshme, fushatave të ndryshme, të krijojnë kontakte dhe lidhje me kompanitë dhe ndërmarjet biznesore ndërkombëtare, evropiane dhe më gjerë, për eksportimin e produkteve dhe shërbimeve të tyre. Mandej, pjesë tjetër është zhvillimi ekonomik, posaçërisht rikuperimi pas dëmeve të Covidit, gjithë e dimë se ekonomia ka psuë një shok pas, po thuj se po shkojmë drejt dy viteve që jemi duke balafaqu me Covid, andej si pikë synim do tjetë i kësaj pjesët programit edhe ringritja ekonomisë, një farë ekspansioni, një farë nxitje që kam i bo komuna dhe qeverisja e lidhës demokratike e rikuperimeve të dëmeve të krijuara deri më tani. Si rezultat i kësaj, pra bujku llapjan do të kultivoj për tregun evropian, që është koncepti ndërlidhur me këto, me këtë pasi që në këto lidhje që do të krijon si përfaqësuesit komunal, ashtu edhe vetë bizneset në panajire dhe kontakte ndryshme, do të arrijet që kërkesat e tregut huaj, tregut evropian dhe më gjerë, të mbulohen me produktet tona llapjane, që kultivohen dhe mbillen në Po e vazhdoj para se më jua jap fjalën, a nuk është ky proces gojja i vështirë për shkak se na e dim që si Kosovë në po flas në kapacitete qendrore nuk kemi arritë ende me pas produktet tona në tregun evropian me shumicë, po them ka disa kompani të cilat i kanë produktet e tyre mirë, po a do të thonë kjo a e keni mot se sa riskun e kësaj për shkak se është gojja proces i vështirë, ne si Kosovë kemi gojja kompani që kur i menojmë për Kosovë, ato janë në nivel, mirë po për tregun evropian nuk kanë arrit. Nuk është as pak e vështirë kjo punë, për arsye se ndërlidhja që bëhet përmes komunës dhe bizneseve tjera, kompanive tjera, ju jep mundësi, duke u bazuar edhe me çmim, se ti po ndërlidhesh në atë se cilësia produkteve tona mund të jetë jo e kënaqshme për tregun evropian. Mirë po nëse në tregun evropian kemi produktet të llojit tonë që shiten me çmime 10 fish më shtrejt se produktet tona, atëherë marzha fitimit dhe mundësia për me lujt, me kosto, me prodhim, me gjitha ato është mjaft e lartë. Është mundësia është mjaft e madhe për arsye se me sa kom një uri, vetëm si shembull, në Japoni ta zëm një spec mundet më ushit me 1,5 euro. Edhe kjo është ajo pjesa ku krijon hapësirë, që ne mund të lidh me tregun evropian për arsye se atje kemi çmim. Ktu e kemi bujkun, e kemi tokën, e kemi fuqinë punëtore dhe me një ndihmë nga qoftë qeveria lokale, qoftë bashkëpunimi i jotave ekonomike apo edhe ambasadave, zyrave që janë për ekonomi, ne mund të eksportojmë lirshëm produktet tona. Në kuadër të kësaj mos mesbërç është identifikuar edhe nevoja për krijimin e një zyre e cila do t'i ndërmjetësoj bizneset pikrisht këtë pikë. Ta zëm në produktet e drurit, nëse kërkohet një licencim i veçantë për eksport në Itali, do të jetë një ekip e veçantë në këto zyre ku do t'i ndihmoj bizneset llapjane se si të arrijnë deri tek certifikimi, deri tek plotësimi i kushteve për eksport. Dhe në këtë fazë do të bëhet lehtësimi i procedurave administrative për eksport. Për prodhimi kemë si Londën e parë, si kompanit që prodhojnë me një kosto jashtëzakonisht tolt, këto e di prej aspekteve ekonomik edhe prej fuqisë punëtore, prej tarifave me tolt, e gjitha këto, mund leshëm me eksportu në tregun evropian. A me vazhdu me pika ndalemi, tjera? Ndalemi, vazhdojmë edhe gjatë diskutimit ma tutje, mjaftën përmuarim ka një pasqyrë prej se cilit mande i kam edhe pyetje specifike për pjesë të programit, edhe pse nuk kam arritë ende për shembull me pas programin e lëvizjes vetë vendosje totalisht, asat të lidhjes demokratike, jam mundu me imbledh pjesë pak të në ato që ka më janë dashtë për sonte. Altin? Mos me zborç me që janë... Jo, vazhdojmë prapë, emisioni ka me zgjë... Vazhdojmë prapë mi jep specifikat e përgjigjes për çka do me thonë kjo të ekonomia llapjane. Altin, çka parashë e programi Aliancës për Ardhmërinë e Kosovës për zhvillimin ekonomik, ju edhe si emërtimin e plan programit e keni programi zhvillimor? Po, faleminderit shumë për ftesën e vogël, është një mundësi shumë e mirë për një asamblesë, është me shfoqja fitona dhe me shfoqje ditona që e kena për të mirën e qytetarit tonë. Fatmirësisht, ne e kena programin, e kena të printum, edhe me shumë qef kom orë me elaboru paka shumë programin rrëth zhvillimit ekonomik. Do më honë përfiloj na si program për dojeva zhvillimore 2025, e kena disa shtylla ndryshimit.
kisha pas që MICEK ka pak edhe këtu shtylla. Kemi eliminimin e barierave, toksat, tarifat dhe ngarkesat dhe thjeshtëzimi procedurave për bizneset. Do mund kamo bo thjeshtëzimi procedurave për bizneset. Kjo bëhet përmes një sportirit veçantë për bizneset dhe gjithashtu kamo kriju një zyre konsultuese për bizneset. Gjithashtu do të bëjmë edhe revlerësimin e procedurave dhe burokracisë komunale. Pastaj vjen edhe shtylla tjetër është rritja e inkasimit të hyrave vetanoke përmes vlerësimit dhe evidentimit të plotë të pronave, gjithashtu regjistrimi i vlerësimit të pronave komunale. Pastaj vjen digitalizimi i menaxhimit të financave komunale, e cila do të bëhet përmes sistemit i shpenzime, i cili është gjithçka në kohë reale dhe gjithçka është transparente për qytetarët e podëve të ndoshtën. Kemi me kriju një mekanizëm specializuar për konsultim, koordinim dhe promovim të bizneseve lokale. Kemi me kriju një zyre strategjike me një staf të specializuar për platforma dhe programe zhvillimore. Kemi me bo gjithashtu edhe një themelim të forumit Komun Biznes, e cila kemi me pos takime të vazhdueshme me biznese. Kjo kemi me bo një partneritet të plot Komun me Biznes dhe gjithashtu edhe një besueshmëri që shpresoj që mas shumë jetë kemi ardhur përmes komuna me bizneset. Kemi vendertu edhe kemi planifikuar me ndërtu 4 zona zhvillimore tek qyteti, Llozhani, Ollona dhe Krpimi, dhe po ashtu qyteti ka parafolsin në ndërlidhje zinxhërore ekonomike për rajon dhe me gjerë. Tash po folim realisht, unë se ka shumë shtylla, fola shumë shtylla, është e pamundur kjo, tash programi i besnikut që besoj që është oferta më mirë për qytetarin Llapian, është e pamundur më bo vetëm me një buxhet komunal. Kështu që të e posë parasysh presionin e problemeve demografike, probleme cilësis, urbanizmi, është e pamundur mësë me bo kombinimin e gjitha resurseve ekonomike që na si podujevi posedojmë, dhe kështu që na vjen një instrument. Cili është shtohet pyeta cili është ai instrument? Instrumenti i cili është i dëshmuar në rajon më gjerë, është instrumenti publiko, partneriteti publiko-privat, dhe kështu që nëse e përshujmë figurativisht to është si një trekënsh që na kemi parapo, është nalt e këshumë vendus efikasitetin, drejtsin dhe transparencen, po është e këshumë vendus konsultimi vazhdueshëm dhe përfshirja e bizneseve, dhe treta është pozita favorshme e podujeves për me tërhek investitor të huaj. Dhe që të kësha vazhdu qëtash, mas ne i kam atyra tjera. Ndalimi se edhe unë pëmarë shënime për programet tuaja që ndërkohë tani me undalje dhe me pyetje. Arxhen? Po, faleminderit, Falkona edhe për ftesën. Njëkohësisht edhe unë po ashtu dua t'ju shpreh ngushëllimet të gjithë qytetarëve Llapian për familjarët e humbur në betejën e tyre me pandeminë COVID-19. Unë jam Arxhen Coftolli, vi nga fshati Sveqel. Kam mbaruar shkencat politike në Universitetin Hasan Prishtina dhe tash vazhdoj studimet të master në Universitetin e Shkupit Shën Qirilinë të drejtën ndërkombëtare. Unë me kënaqësi dëgjova parafolësit, por nuk mundem të lëshohem dhe ta elaboroj për platformën tonë politike zhvillimore pa u ndalur pak në të kaluarën e pushteteve 20 vjeçare që e kanë përcjellur komunën tonë. Fatkeqësisht, ne jemi dëshmitar të një pushteti lokal i cili ka zgjatur për 20 vite dhe i cili jo që ka ofruar mundësi për bizneset, por ato i kanë ndjekur nga qyteti jonë, që është një gjë shumë e rëndë. Patkeqësisht ne pasqyrën më të mirë mund ta marrim nëse zgjohemi në mëngjes dhe e shiqojmë rrugën magjistrale Podujev Prishtinë. Të gjithë njerëzit e ndjekin atë rrugë për shku për të punuar në Prishtinë dhe për të zhvilluar bizneset tona. Do të thotë këtu vetëm politika zhvillimore nuk janë bërë. Madje as planifikim. Ka ndodhur në letër, por fatkeqësisht nuk ka ndodhur në praktik. Unë edhe duke ndëgjuar parafolësit tani kur i ndëgjoj me platforma që realisht nuk janë platforma për toke, më vjen keq, por janë vërtet të paralizueshme sepse nuk janë bërë për 20 vite. Dhe kjo dukuri duhet të ndalet. Partia Demokratike si pasojë e kësaj ka hartuar një platformë zhvillimore që është bazu duke i takuar qytetarët, duke biseduar me ta. Dhe ne nuk kemi një platformë kaq të gjerë për tregun evropian, sepse ne nuk mund të mbulojmë nevoja tona si Llapian, e lërëm më të eksportojmë, por normalisht kjo do të zhvillohi me kohë. Partia Demokratike ka paraparë si nevojime imediate për zhvillimin ekonomik, ndërtimin e një parku të bizneseve, qendrën e bizneseve, qendrën e artizanateve, ndërtimin e një tregu të ri të qytetit në një vend më të mirë, zhvillimin e politikave të turizmit, fondin e punësimit, cilë zhvillimin e bujqësisë. Të gjitha këto
janë të mundshme, sepse ne jetojmë në një vend të vogël, me një buxhet relativisht të vogël që nuk na jep shumë mundësi. Pra këto janë pikat të cilat ne i kemi si Parti Demokratike. Argjenda shumë e nevojshme me u kriju disa qendra të tilla në vend të krijimit të një qendre që i përfshin të gjitha këto, për shkak se nëse krijohet një qendër për artizanale, një qendër për zejtari, arritet burokracia mes këtyre qendrave dhe... Tani do ta ja përgjigjen. Burokracia normalisht duhet të largohet. Si pasojë e burokracisë këtu kemi mbet. Tash 20 vite. Po dyeva e ka ekspansion të ikjes të rinjëve. Ne jemi për t'i ndalur burokracitë në komunë. Qendra e bizneseve, qendra artizanateve, tregu i qytetit dhe të tjerat nuk krijojnë burokraci, për kundrazi krijojnë lehtësira sepse ndahen në sektorët e ndryshme. Kur secili e din punën e vetë cilën ka me bo, atëherë jemi në rregull. Këtu fatkeqësisht kemi pasur burokraci dhe kemi pasur një përzierje të kompetencave të njerëzve. Mirë, po kjo në anën tjetër i rrit edhe shkëzo shumë shpenzimet e komunës për shkak se për secilën duhet të ketë nga një drejtor, duhet të ketë nga një zyrë, duhet të ketë shpenzime për secilën nga këto. Të gjitha këto mund të hinë mund të hinë tek drejtoria për planifikim dhe zhvillim. Mirë, po duhet nga një menaxher që ju thet secilën. Normalisht roli i drejtorit për planifikim dhe zhvillim do të jetë ky. Që ti mbikëqyr të gjitha, ti udhëhet dhe ti menaxhoj. Besoj që drejtori e ka pozitën e caktume jo për me i menaxhu këto digasteret, për shembull qendrën e artizanaleve, qendrën e zejtarve, ku me besu që drejtori që e sjell PDK a nesër ka një urit mjaftushme për me pas edhe... Partia Demokratike është e dëshmume në qytetet në cilat udhëheq. Janë model i zhvillimit ekonomik. Për mua vetë është problemi pse prej komunës duhet me u pagu disa njerëz që dikush që udhëheq drejt digasterin për artizanale, për zejtari. Të gjitha këto mund t'i mbikëqyr drejtori për planifikim dhe zhvillim. Nuk kemi nevojë që t'i ndajmë në kësi sektore të tilla. Të gjitha këto janë detyra të drejtorit për planifikim dhe zhvillim. Do më thonë drejtori për planifikim dhe zhvillim e ka detyrimisht... Detyrimisht, ajo është njëri jo kryesor i cili do t'interesuat për këtu. Natyrisht, është një lidhje direkte që bëhet sepse ata raportojnë të drejtori. Mirë po... Qendra e bizneseve, qendra artizanateve, nuk do t'jenë qendra në kuptimin në cilin ju po e mendoni që do t'jenë sektore të ndara nga drejtoria për planifikim dhe zhvillim. Ato do t'jenë qendra që do të kontrollohen, monitorohen, mbikëqyren, si do që dënë quaje, nga drejtori për planifikim dhe zhvillim, gjë për cilën nuk ka ndodhur për 20 vite. Kjo është platforma politike, pra platformë zhvillimore, që e ndonë se cili kompetencën e vetë e merë dhe e zhvillon. Sëtë ne jemi të vedishëm për gjendjen e rëndë në cilat i kemi artizanatët e qytetit tonë. Pse ka ndodhur kjo? Sepse atë zanatlinë të lapit nuk e ka një vend në të cilin ata mund të zhvillojnë zanatët e tyre. Por si do të funksionoj kjo qendër artizanate me qenë se po ndalimi të kjo, sepse nuk luan ndonjë rol të madhë në zhvillimin ekonomik. Jo, faktikisht nuk po ndalim të ato pikat cilat i ka marrë prej programeve dhe më kanë interesu për fakt se nuk kanë qenë të elaborume. Ose po ndalim të qendra e bizneseve, më saksesh. Të gjithë, ata që do të hyjnë në këtë qendër të bizneseve, do të lirohen nga taksat, do të lirohen nga birokracia. Pra, ne nuk do të hedhim taks për ta. Në këtë kuptim është qendra e bizneseve, nuk është në kuptim tjetër, nuk është në kuptimin birokratik, por është në kuptimin që bizneset të bashkohen ne gjithë ata të cilët do t'jenë pjesë e qendrës e bizneseve, e që stimulim do t'jenë biznesmenet e rinë, kryesisht ata të cilët investojnë në fushën e teknologjisë. Për 3 vitet e para nuk do të paguajnë asë një taks në komunën e Podrijeves. Kjo është plani zhvillimor i Partisë Demokratike të Kosovës. Po kthejem tash edhe njëherë te pajtimi. Pajtim, kam pa që ke marrë goxha shumë shënime për pjesën tjera, po ta bëj edhe një pyetje, nëse mundesh me na elaboru gjatë diskutimit. Ju keni udhëheq me një buxhet që s'ka qenë juaj. Dhe sa keni arritur me i përmbush premtimet gjatë këtij mandati qeverisës, për shkak se buxheti, e dim shumë mirë që lëvizja vetëvendosje ka ardhur me në pushtet me në fund të këtij mandati dhe sa e vështirë ka qenë puna me buxhet të trashëguar. Me që pyetja parë më shtu për problemet, unë i përmenda problemet kryesore, po është rrugës që para se të përgjigjem për këto të bëj një prezantim të punëve që janë bërë.
Realisht drejtoria për planifikim dhe zhvillim ekonomik është fatkeqësisht ndoshta do duhet ishte drejtoria më e rëndësishme në komunë, por është drejtoria më e vogël, si nga numri kompetenca, si nga numri punëtorëve, kompetencat që i ka, por më e rëndësishmja buxheti. Ne kemi gjetë drejtorinë me një buxhet të vogël, me projekte të cilat nuk janë mbaruar, cilat është dashur pagesat për cilat duhet kryen këtë vit, cilat e kanë dëmtuar buxhetin e drejtorisë. Gjithsejt neve na kanë mbetur vetëm 52.000 euro që të investojmë në grante me bashkëfinancim në ndihmë bizneseve, prej cilave ne kemi realizuar 4 marrëveshje me Helpin, Fondacionin Help, Agjencionin për Zhvillim Rajonal, Swiss Contact, dhe së fundi me BSCK-n, cilat kapin vlerën e 115.000 euro. Kemi bërë një dyfishim të bugjetit, e di që është vlerë e vogël për ekonominë, mirë po, për këta pak muaj, me një bugjet të trashëguar, të planifikuar nga dikush tjetër, ka qenë e pamundshme që të bëjmë më shumë. E përmenda heqjen e tarifës së bizneseve dhe faljen e borxheve që është bërë sot, jemi në procesin e projektimit të zonës industriale, gjatë kësaj kohe kemi në kuadrë të sektorit të regjistrimit të bizneseve, shërbimet për palë të kryen edhe gjatë periudës së pauzës së drekës, kemi organizuar arën e punëtorëve në atë mënyrë që të mund të ofrohen shërbime edhe gjatë pauzës së drekës dhe shërbimet të jenë pa pauzë. Kemi nënshkruar një memorandum me MDA-n, bashkë me ta kemi apliku si konsorcium për fitimin e një granti në vlerë 500.000 euro nga Komisioni Evropian për themelimin e inkubatorit të bizneseve. Pa pauzë nuk besoj që është edhe aq produktive. Sigurisht që punëtorët se cilë e kanë nga një orë pa uzë, mirë, po dikujt i bje në ora 11, dikujt në ora 12 e kanë me një farë sistemi të rotacionit. Punëtorët janë në regullë, shërbimi ofrohet me regullë, palë nuk presin gjitha lëndë kryen brenda orarit. Besoj që kjo është e rëndësishme. Në fushën e turizmit kemi punuar edhe këtë vit në ngritjen e produktit turistik, kemi realizuar një video promovuese, kemi realizuar një fletushk të profilit ekonomik, e dim që në të kaluam këto fletushka kanë kushtu kogja shumë, ne i kemi kry me burimet njerëzore që i kemi në komun, me zyrtarë që janë jashtëzakonisht profesional. Në kuadër të produktit turistik, si këtë vit do të vendosen 6 shtëpiza të drurit në shesh, si pas konceptit që aplikohet në Prishtinë, Ferizajnë, komunat tjera, shtëpizat synojnë që të ofrohen gastronomve, të vendosen aty për periudhën e festave të fund vitit, jemi në proces të ndërtimit të pikës vrojtuese në kodrën ndërmjet Ballovcit dhe Hërticës, prej cilës duket gjithë Podujeva dhe gjithë Lubina e Llapit. Jemi duke ndërtuar dy shtigje të reja, si dhe duke realizuar digitalizimin e gjitha shtigjeve. Digitalizimi mund duket i parëndësishëm, mirë po kohëve të fundit kemi qenë dëshmitar të kalimit aksidental të një ish këshilltari komunal në Serbi. Besojmë që digitalizimi shtigjeve për pasirash është edhe çështje sigurie, kushdo mund të organizohet pas kësaj tecë në përshtigje të ecjes dhe gjithë kjo mund bëhet përmes sistemi GPS. Është ndërtuar do të ndërtohet një pushimore në Murgull, është në procesin e prokurimit. Analiza e fizibilitetit për parkingun nën toksor, pasi që është nënshkruar kontrata ka dështuar, operatori është tërhequr, për shkak që ka partë pamundur që ta bëj që ta realizoj këtë proces, është në fazën e ritenderimit. Kemi realizuar panajirën e parë lokal, i cili ka synim promovimin e prodhuesve të zot të komunës tonë. Janë kryer edhe punë të tjera, cilat u përmendën nga parafolësit, ndër të tjera, në zyrën e personelit në komunën e Podujevës, kemi deponu kërkesën për ngritjen e një zyrës për diasporë dhe tërheqje të investimeve të huaja dhe një zyrë tjetër për turizëm. Po sa të i kalohen barriera që janë në proces në reformimit të rekrutimit, besojmë që do të hapet konkurse dhe drejtoria për planifikim dhe zhvillim ekonomik do t'i ketë zyrtarin për diasporë dhe investimet huaja, si dhe zyrtarin për turizëm. U përmend eliminimi barierave, veç e përmenda që bariera kryesore, taksa kryesore që jo është ngarku bizneseve, është hequr tashmë, besoj që barierat të tjera që janë në kuadrë të drejtorisë, planifikimit dhe zhvillimit ekonomik, në mundësit tona nuk ka të tjera. Në mandatin e ri, në bazë të planifikimit bugjetor që kemi bërë,
kemi planifikuar që për vitin 2022 një buxhet prej 40.000 euro për grante me bashkëfinancim. Ky model ka dalë tjetë i suksesshëm, si që tregova pak më parë. Për herë të parë në komunën e Podujevës ka një planifikim buxhetor për subvencionin e interesit kreditor të bizneseve prodhuese. Jam planifikuar për vitin 2022 100.000 euro, cilat synojnë që normën kreditore interesin e bizneseve prodhuese ta kryej i komuna si mas lehtësuese për këto biznese për zgjerimin e bizneseve të tyre. Besojmë që zona industriale do të ndërtohet në mandatin e rregullt. Ne kemi marrë një zotim nga Kieza, që është agjencia në kuadër të Ministrisë së Tregtisë dhe të Industrisë, zotim për kryerjen e ndërtimit të infrastrukturës, e cila është pjesa më e vështirë e realizimit të këtij projekti, pjesa infrastrukturore, ndërtimi rrugëve, kanaleve, kanalizimit dhe të gjitha të tjerat. Besojmë që do të bëhet funksionalizimi themelimit dhe funksionalizimi inkubatorit bizneseve. Rritja investimeve në turizëm për vitin e ardhshëm është rritur për 30.000 euro për dallim prej këtij viti. Buxheti për vitin e ardhshëm në turizëm është 70.000 euro. Synojmë vazhdimin e promovimit të turizmit me theks të kulturës së ushqimit dhe gastronomisë në përgjithësi, për cilin besojmë që llapi shquhet dhe besojmë që duhet investojmë tutje, me që ne nuk kemi shumë resurse për promovim të turizmit, besojmë që gastronomia dhe ushqimi është diçka që vlen, në cilën është diçka që vlen të investohet. Diçka që kompo në programet të tjera? Janë edhe dy të tjera. Në regull, synojmë ndërtimin e stacionit të autobusve dhe të parkingut non toksor me partneritet publiko-privat. Si që dim, partneriteti publiko-privat negociohet përmes drejtorisë së planifikimit dhe zhvillimit ekonomik, prandaj ne synojmë që në 4 vite të ardhshme të kryen këto dy projekte që janë projekte jashtëzakonisht zhvillimore për komunën e Podujevës, jo vetëm në aspektin ekonomik, por edhe që lehtësojnë jetën e qytetarëve. Në ndërhyrje ta bëj pajtim, me qenë se i përmende barierat, unë du me ta përmend një barierë në të cilën gjatë mandatit tuj pikrish ka ndodhë, ju fatkecisht keni rënu një objekt afarist në fshatin Luzhan, nuk ka barierë më të madhe për një qytetar i cili investon aty, i bën ofër 40 vendet punës dhe ja rëzoni objektin. Objektin ju keni mujtë me ja rëzu zëtëriut, ende pa e ndërtu. Pra kjo është një barjerë, jo barjerë, po është një barjerë mjaftë e rëndë. E cila ka qenë arsyja që zëtëriut nuk i është rënu objekti gjatë ndërtimit, po i është rënu pasi që e ka fillu punën. Do më thonë jo, cila është kjo arsyje? Kjo nuk ka barjerë ma të rëndë se sa kjo. Me shu një biznes. Cile, në farë forme, në që farë forme me ndonë... Faktikisht edhe debati është i hapur, në farë forme me ndonë... Në një edhe ju me komuniku me vete, ju është me i falkon, veç të përfundoj edhe mandej vazhdojmë. Në cilën ide, ti mundesh me i tirë bizneset me investu në Podujevë. Bi qëfar baze? Të javë rënu objektet, dy objekte janë rënu, pasi që janë ndërtu. Po kjo nuk ndodhë në vendet në të cilat e për cilin trendin e zhvillimit të komunit të sajtë. Prandaj mendoj që është një gabim që e keni bë dhe që jeni duke i luftuar zhvillimin ekonomik të qytetit në këtë formë. Mundesh me vazhdu, kërvi folje që të ndërpreva, por te barierat nuk para, ka qarë se... Unë nuk jam drejtori inspekcionit, besoj që këto pyetje do të shesh shumë... Je drejtori planifikimit dhe zhvillimit. A, mund vazhdoj? To, vazhdoj. Unë nuk jam drejtori inspekcionit, besoj që për procedurat ligjore që ata ndjekin më mirë do të përgjigjeshin ata. Prandaj nuk planifikoj të përgjigjem këtë pyetje. Mund t'ja bëni drejtorit të inspekcionit. Faktikisht besoj që kemi me pas edhe debatin. Unë menoj që është gabim në çështje jeni pa përgjigje për gjendjen e rëndume në të cilën e kemi zhvillimin ekonomik në qytet. Mendoj që është gabim. Ju duhet ju përgjigjeni. Unë dërë të tjera besoj që zhvillimi bërëm prej prodhimit para të tjera, që në këtë aspekt jemi duke investuar, besoj që zhvillimi vërtet vjen përmes hapjes të fabrikave, zhvillimi të bujqësis, kjo është vizioni jam për prodhimin. Kërë rëndërin objektet afarise në të cilat punoj njerëzit... Nuk mbarova në pyetjen që ma shtruat dhe në shqillimin. Ne planifikojmë gjithashtu që të themelojmë një ndërmarrje publike, holding, e cila do të bëjmë mirëmbajtjen e objekteve
pastrimin e qytetit, varrezave, parqeve, parkingjeve dhe gjithashtu zhvendosin e tregu Gjelbërt, i cili është ndërtuar në vitin 2017, i cili me gjithë përpjekjet e qeverisës paraprake dhe qeverisës aktuale, qeverisës tonë, ka dështuar të funksionalizohet. Ne posa ndërtojmë stacionin e autobusve, në vendin ku, ku është aktualisht stacioni autobusve, do të zhvendosim tregun e Gjelbërt të qytetit. Mandej, pas kësaj, pas vazhdimit edhe të një rundi tjetër të partive tjera, do të ndalem pikrisht të kjo ndërmarja holding që e përmende, se si do të funksionoj, kjo, se si e keni paramendu mirë po, një diçka tjetër që e kom po në programit të gjitha partive ka qenë punësimi i trimve. Po më interesojnë... Falkona, bën edhe veç edhe një qështje ta përmendi që është shumë e rëndësi. Po, në regull mundesh me përmend po, qështje në mandej me u përgjitë se si ka planifiku, po, se edhe është pikë edhe në programin e juj, si ka planifiku Partia Demokratike me bo punësimin e trimve, për shkak se si komun nuk mundesh me... Normalisht. Bo diçka të gjatë fushatës në të cilën po e zhvillaj. Po takoj biznesmen të ndryshëm afaris të qytetit tonë. As qeverisja e Lidhjes Demokratike që ka qenë për 20 vite, as qeverisja e Lëvizjes Zëvendosje që ka orë tani, nuk ka arritur të thyej barierat për bizneset, për kundrazi ka vështirësuar. Po ja u përmendi vetëm një fakt shumë të domosdoshëm. Tregu i Gjelbërt dhe tregu i cili është një ndryshen të qytetarit një të si tregu i Tesha ose tekstil, aty kryesisht shiten Tesha. Afaristët të cilët kanë tezga aty, më kanë treguar që bëhen manipulimet të jarëzakonshme me tezgat. Paramendojeni, afaristi cili ka tezg, duhet të paguaj 18 euro qiras, qira në komunë. Dhe, kjo ndodhë si pasoj e një tatimi cilin ja ka qitë komuna. Fatkeqësisht, çfarë ka ndodhur ato? Është pasakt. Është çfarë ka ndodhur ato edhe një gjë më rond. Nuk është saktë. Ato tezga nuk ju kanë dhënë paguar kur për tezgat. Veç të përfundoj. Askush ka paguar kur as në qeverisën paraprake, as në qeverisën tonë. Po si keni ndjek procedurat normalisht që s'kan pagu. Po ta them një diçka. Njerëzit të cilët kanë, do të thonë, kanë paguar, s'kan pagu. Veç pak. Ju i keni obligu me pagu. Po s'ka jo, është ma eron, nuk është e vërtetë. Unë po të pavërtet. Unë kum bisedu me njerëzit. Kush e ka obligu? Kan tregu. Ku e kanë paguën? Në cilën llogari bankare i kanë deponuar? Çfarë kanë ndodhur aty? Ju ka dhënë njerëzve tezgat për meshi tekstilet e tyre dhe të cilët nuk kanë hiç biznes. Para mendoj, një afarist do të me blie vendin edhe i paguën 150 euro një farfur me rishfer. Apo për tregun e Gjelbërt, apo për tregun e plashkave? Po flas për tregun ku shiten Tesha, pajtim. Jo për tregun e Gjelbërt. Kërkoj falje. Sepse për tregun e Gjelbërt, tregu i Gjelbërt është një dështim i jashtëzakonshëm, ajo duhet të aty na kërej të më ngrit zonën. Po të përfundoj këtë, për çka tek barrierat që i përmendum. Aty njerëzit kanë marrë tezga, i kanë shit ato tezga, tregtarët që janë aty paguajnë qira 150 euro. Kjo është e tërshme për qeverisjen lokale që për vitet e tëra nuk ka arritur ndalu. A do të jetë kjo pa pagesë nëse në Partia Demokratike siguran, qeverisjen? Dhe në platformën e saj zhvillimore e ka tregun e qytetit, tregun që pajtimi u drejtu tregu i plashkave, unë për i thonë tregu i tekstilit se nashtaj ka në i farë termi kështu zyrtar, tregu i plashkave. Po shiten gjanat ndryshme në plashka. Aty do t'ju ipën njerëzve të cilët për një mend bëjnë tregti, do të lirohen nga taksat zero. Ai vend nuk ka më shfrytzu për parking të automjeteve, por ka më shfrytzu ekskluzivisht nga tregtarët. Kjo është platforma e Partisë Demokratike. Që përmendi tregun e Gjelbër, tregu i Gjelbër është një dështim. Aty bujqit tonë, tregtarët tonë, nuk i qojnë produktet e tyre për disa arsye. E para, nuk ka parking, e dyta nuk kanë depo. Ku kanë melon mallin njerëzit që shesin produkte aty? Kush e ka bo atë plan? Me çfarë parametrash? Tregojon. Kjo është një gabim i madh, por që mendoj që duhet të ndryshohet. Në platformën për zhvillim, unë që edhe në projekt buxhetin e vitit 2022, më vjen keq pajtim sepse të kam mik, por fatkeqësisht i keni drejtuar. Kur vjen puna të zhvillimi i Podujevës, nuk pëmbesim me asë njëri. Mendoj që fundit i keni drejtuar gabimisht në infrastrukturë dhe në disa rrugica.
Dhe nësë, Argent, në, dhe në ku se planifikojnë Partia Demokratike me i punësu trend në pëdujev? Është një pik po. Në planin e juj që të të punësimi i trendve. Qysh keni planifiku me i punësu trend pëdujev? Partia Demokratike në drejtorin për zhvillim dhe planifikim do të hapë grante për të rinjët të cilët kanë ide për bizneset të ndryshme. E para, në formën e dytë, biznesmenet të cilët kanë biznese private do t'i stimuloj me paga shtesë për punëtorët. Pra, do t'i shtym bizneset të bëjnë kontrata për punëtorët, por ne do t'i shtojmë para në paga e punëtorëve. A ko është budget, drejtoria për zhvillim që me i drejtoria me për pagu? Drejtoria për zhvillim menoj që gjatë 20 viteve, edhe tani nuk është duke u dheqër mirë. Menoj që i duhet një vizion i ri, një dinamizëm i shtuar dhe kjo mund të bëhet vetëm me Partinë Demokratike. Vetëm nëse është ndërhyrja më e shkurtë për shkak të mos në besim në lidhje me buxhetin e drejtorisë, buxheti për 2021 ka qenë 140.000 euro. Buxheti që fatkeqësisht sot dështoi të kaloj, kishte planifikuar 4 fishin buxhetit. 410.000 euro, por fatkeqësisht për çka, nuk u votua. Për ndërtimin e portu nuk u, biznesit, nuk u, për gjama shumë nuk atë. Nuk u votua bugjeti. Po, unë e këtë do të njëri, kur ne do të kemi shumë isë më bërë. Euro janë për ndërtimin e portu të biznesit, kur gjëtë jetër nuk ka të drejtoria për zhvillim. Arqen, da të kalujem debatin dhe të Lidhja Demokratike mandejte o AK-ja, që mos mi unë betë bërsh për shkak se dhe po e shëtë që i kanë edhe programit e tyre me vetja dhe besoj që kanë mjaftushëm, mirë po po na vjen keq, kjo është formati debatues ku prej një temë del një temë tjetër. Rregullon po vazhdoi Falkon se sa i përket programit të Lidhjes Demokratike, ndoshta më pak ti po taku, e kisha thonë me bindje. Po shpresoj me u prezantuar janë tani. E kisha thonë me bindje të plotë që ky program zhvillimor për programe të tjera është si punim shkencor. Kënd Arjan, 20 vite në pushtet. Po dhe më nasjell platformë politike zhvillimore në që do të eksportoni në treg dhe të tjera. Po eksporti ndodh. Ne ndjo. Eksporti ndodh. Po eksporti ndodh në prej gjithë Kosovës. Po në rregull, unë na do të mirë, atë do të jemi për programin. Vetëm një sekond se nuk mundem me leju në që të farë momentumi sepse është gabim. 20 vjet me ndjek bizneset edhe afarisë në pian prej qytetit e me ardhmë platformë zhvillimore. Ajo në vore që përceptohet prej teje, se në rrështë në rrështë në rrështë. Faktikisht, ju keni me dojtë si parti të gjitha para qytetarve dhe me po se, apo i besojnë edhe njëherë programit të Lidhjes. Do me thaj, unë edhe Altini mundin me dojtë me platforma zhvillimore, sepse nuk kemi qenë kur në qeverisje lokale. E pse LDK-ja ka qenë kalimë me pas ko drejt me bo plan për të ardhme? Ki të drejt me bo plan, po jo që si plani. Ky plan është i detaju. Plani jutë, menoj, unë, dohet me qenë me i këty ata biznesmen që li t'i kini ndjek, kini qumë Prishtinë, në fushë Kosovë, me i këty në qytetë. Nuk është arsye ndjekje. Jo, i kemi ndjekë në Dranas. I kemi ndjekë në Drenicë, sepse Partia Demokratike e Kosovës e ka orientu zhvillimin në Andej. Nuk e ka pas kur prioritet grafike që është ofër dhe zhvillimit që ka Prishtina. Investime. Atë lejojmë let Arjonit. Edhe një minutë edhe let vazhdon Arjonit. I kam investimet kapitali në PDF që kanë ardhur nga qeverisja qendrore që qeverisja lokale as e Lidhjes Demokratike as e Lëvizjes Vetëvendosje nuk i ka bë. Unë mua më përmend po janë shumë. Qeveritë kanë detyrim me ndo buxhet për komunat. E kanë detyrim. Qeveritë kanë sjell projekte. Kjo akuzoj që nuk kemi sjell buxhet në komunën tonë. Pavarësisht që Partia Demokratike nuk e ka pas kur pushtetin lokal në Podujev, deputetët e Partisë Demokratike kanë qenë më të zëshmit për sjelljen e investimeve. Cilat janë projektet që i kanë vendosur deputetët e Partisë Demokratike në buxhetin e kuptuar? Qeverisja qendrore ka sjell programe dhe qeverisja lokale i ka refuzuar? Nuk thashë i ka refuzuar. Thashë i ka sjell. I ka sjell se pajtimi tha i keni ndjek, nuk keni pruar investime. Që të më po du më të aspiku, që për t'i ledzoj, veç një a dy të këtë ministri arsimit, për një dëvërtet që e dim gjithë, për cilën pajtojme gjithë, që zhvillimin në Kosovë është orientu në zona prej ka kamburu krejrë të partive të vjetra, në këtë ras për dëkës. Njëjtë është edhe me qeverisjen Haradinaj, me ato idet për orientim në duka gjënë. Besoj që kjo ka ndryshu veç me levizjen vë dëndosje. Cilat projekte që kam
Lëvizja vetëvendosje në Podinjë? A kemi ministër Marjan? Vizioni vetëvendosjes nuk është realist. Vetëvendosja beson që Kosova duhet të zhvillohet. A mirë, tash për ja ka lehë fjallën, po besoj që a dhe në lutem. Po e lejon le të fletë, Arion të mandej dhe Altini, le të morin kuën e vetë, që le të mandej pas prezentimit tyre, të vazhdim prezentimit tyre, mandej vazhdojmë dhe diskutojmë prapë. Arioni, pajtimi, i kanë shërbi pushtetit Lidhës Demokratike, 20 vjetë. Unë nuk i kam shërbi, kërkoj gjithë angazhimi janë politik, është në levizjen vetë vendosjen, falë Arjan, të përpjekjet... Kem bledhë për Lidhën Demokratike. Po, dhe vazhdoj me mbledhë, për nuk kam qenë barë të përpjekjet që me mbulu deficitin intelektual me sulme ad hominem, janë të dopta, na i njohim, janë të shpesht në debatet tona televizive, mirë poson të këtu jemi tirë për me shpalos diçka, një vizion qartë partive të organizatave tona politike. Më mblerësu në këtë mënyrë. Pas degradojnë në nivel personal, të lukë na diskutojnë për ide tona, programet tona, besoj që është... Unë nuk e lëshovë në nivel personal, debatin, ti. Kisha dasht që me vazhdu programin e Lidhjes Demokratike, mandej me vazhdu të Alianca, përshkak se mendoj që kemi në thelbë elemente ma të rëndësishme për diskutim, përshkak se zhvillimi po dujevës është ma me rëndësi se so barierat personale që na i kryuem. Shumë e vërtet, a jemi të prirur, a jo, mandej ka të votuar, për 17 të votë, kjo emision është për mi u tregu qytetarve qëfar oferte kanë ata, qëka po ju ofertohet, mandej kërkesën e bojnë ata edhe vendosin që. Ne mund të ndërtojmë platformë zhvillimore për kujtu të kaluarën e rëndë të biznismenve dhe tafarizve Lapjan, nuk mundesh. Do është me kujtu të kaluanën për të ndërtuar të ardhës. A barën për këto e mbajnë Lidhja Demokratike, jo partia... Qytetarët e kanë kujtu të kaluanën edhe në nëntorë, edhe në mujnë shkort, kër ju kanë dëshku gjemë me padalën. Këto akrejtë vendosin qytetarët, programin e Lidhja Demokratike kanë... Platforma e rejme njës vjetën. Jo, gabim një. Po duke dhe Lidhë të Argjendë, program është ad hoc, tha nuk o asë një bazë, programi është i menduar beta është. A të jo të mërgjët, po e dëgjojmë dhe rinë fund, qka po thatë mandej, mbani shënime, ose në fund kur të përfundojnë të gjitha, mandej, mundenim i bopyti Ariantit jeni të lirë, që me diskutu me Ariantit pas e gjitha përfundojnë. Sa i përket budgetit dhe realizushmëri se këti programi, në këtë program kam punu ekspert matë, kokat ma dritë në atë ekonomisë Kosovës, edhe për këtë arsye është i menduar derin detaje dhe derin centin e fundit, vetëm me tyrat e komunës. Pa i përfshi këtu edhe grante që do të vinë me bashkëpunim me donatorët e jashtëm. Mandejt e këzona për biznese që e potencoj Argjendit, dhe ishtë asë kunder reagim, për tha se këtu zona do të mi menagju, disa menagjer në komunë, në kodë drejtërisë, atër kjo këthejet... Kjo nuk është ekonomi e lirë, ti biznese jau cakton vendin, jau kryen kushtet, jau letësën bërit biznes, ato veprimtarin e zhvillojnë vetë. E qka është tregu i Gjelbërt, qka është tregu i te, e shalë qka një ato? Pse du të me monitoru, pse du të me monitoru qeveria ato me pagesa me pos, menagjert veçant në kodë dhe drejtërisë për zhvillim një tregë. Po shë tha që du të me pos menagjert veçant, unë? Diskutut, du të mi pos. Ideja jam ke me pyt se qysh ka me u dokte dhe dherim fund të emision, unë jam shumë me interesume me ditë se edhe ajo kete ekonomia faktikisht, ajo kete... Po, pjesë ekonomisë, drejtë që pjesë ekonomisë. Po, ajo nuk tha që ka mu kriju një tregë, një qender, për pjesën qysh ka me u dokte qendra e këshuëm të këta. Se kem janë edhe nani diskati të kë hapsira për zejtare. Edhe të kë eksporti mështë me zborë ty Falkon, unë e di kam rastin konkret nga Sveshla që aty vinë makineria dhe me targat Gjermonisë që vjen dhe ngarkohet me produkte bujqësore. Po Dujeva dhe sidomos Sveshla me produkte bujqësore ka eksportu. Bujqët e Sveshle si kini myu to... Pse? Po Arjan, po një shi më roja o merë orat. Po në shi më shumë me nalë, Arjan. Po shi më shumë me nalë të e regullu infrastrukturën, o Arjan. Infrastrukturën në fshat du të me ndrejsh bujësit. Infrastrukturë është punur që 20 vjetë. Gjithë tërë kanë kritiku se po punohet vesë një infrastrukturë, hajde në zhvillim. Jo, infrastrukturë në bujësi e këm fjallin, mësë ma të shukëtë. Infrastrukturë në bujësi, bujësit tonë, i qka me bo? Do të me ndërtu kanale të cilat nuk lejojnë
që me uvërshu ato. Kjo është infrastruktura, kuptoj. Zjofo. Në regull, vazhdojmë me programin e Lidhjes Demokratike për shkak se dhe Altini ka mbetë për kohë gjatë të prit. Dalim për emisionin për dëgjua dhe planin e Aleancës. Besoj, momentumi e jep që të mirë që nuk kemi orar të kuna e taktojmë edhe 2 orë nëse keni që ka me folë 2 orë rrim, pa pik problemi. Nëse do të mi drejtu disa pyetje tek pajtimi tash apo në fund, apo vazhdojmë me programin, mandej në fund i bën pyetje. Në rregull, te pjesa e programit ne kemi edhe konceptin e podujeves digjitale, ku do të krijohet një qendër multifunksionale në kuadër të kësaj platforme, qendër kjo që do të përmbajë sallat të arteve marciale si që janë boksi, judo e tjera, mandej do tjetë një pishin gjysmë olimpike, do tjetë kënde për artin figurativ, mandej kënde të posasme ku do të ju ofrohet zyret posasme për të rinjt që merren me IT dhe me programim. Në kuadër të podujeves digjitale është ashtu edhe zhvillimi programeve arsimore për kodim dhe IT. Kjo është mendoj një nga pikat më interesante të këtij programi ku do të krijohen, do të mbahen, do të organizohen kurse 6 mujore për të rinjt të podujeves që janë të interesuar në fushën e programimit dhe të IT-s. Pas këtyre 6 mujve, këta të rinjt do të jenë në gjendje që të punojnë, qoftë për kompanitë vendore, qoftë për kompaninë ndërkombëtare si shërbime outsourcing. Këto janë para dhe tyra që futen direkt nga tregu evropian në qytetin tonë. Kur njëri kryen shërbime për kompanitë ndërkombëtare nga vendet e jashtme, atëherë kemi të ardhurat direkte për që hynë në ekonominë dhe sigurisht shumë fishon. Sot, dhjetë programer me gjuhën Python, nëse njojnë, misjel të konë, ata e kanë punën e garantume sot. Po ti jo me identifikë. Në rrofshin personal, në po flosin në rrofshin. Po të regoj, se ka kërkes jashtë zakonisht e madhe. Edhe nga firmat në Kosovë, por mos flasim për firmat jashtë që ka kërkes jashtë zakonisht madhe në fushën IT-së. Ne kemi rinjë. Kure bëjsh platformën, programin zhvillimor, do është mi gjithë dhe kompanit. Po ti nuk mund është me shku kompanive, jashtë mi thonë, po garaj me një plan program, po du jevë, a mi siguran që ka zhvendit punës. A di që është bërë platforma? Platforma zhvillimor në këtë ras bërë nëse ti e ke siguru. Arjant, lutem, a mund në me dëgju dhe rinë fund Arjantin? Arjant, lutem, shfrydzoj ku në me, diskutu programin të në fillimisht, mandej... Po të devijem prej koncepteve të ekonomisë, na jenë për zhvillim ekonomik, na shta nuk është të thirën me folë, po të identifikon... Se se mi thirën me folë për zhvillim? Po nuk je, pse? A ki të krymë shkencat politike? Po që kam sonë shkencat politike? Ti e den. Unë e di për çfarë po. Apo për ekonomi. Për çfarë po? Na kur identifikohemi ideologjikisht, pjesë shumë e rëndësishme për caktimin tonë është ekonomia, kështu që po bëhet se do të jetë nëse ka një ide të çfarë. Po çfarë është nga nëse ka program, nuk ka bazë ekonomike. Ne ke identifikuar. Nëse nisësh në këtë që e tha, atëherë as pajtimi s'është i thirrur me fuqi. Po në rregull, kur do filozofinë go përfunduar me sa e di. Filozofia është politike. Filozofia bile nuk lidhet hiç se është ekonomi. Ja flet gjuhën e numrave. Po çfarë ta kallëzojn shkenca politike, mëson dy lëndë bazë të ekonomisë, mikron dhe makroekonominë. Në rregull, po identifikim. Çfarë i përfshin të gjitha këto në të cilat po thu ti në vija të. Po ajo që po thu nuk përkon me këto. Ne kemi identifikuar tregun e jashtëm që ka nevojë. Mbas asaj nevoje ti hartoni platformë e përgatit çata të ri për çat nevojë që po kërkohet jashtë, edhe ja ofron. Kto? Po vazhdoj, marrën të nuk. Vazhdo. Ne mos mojmë diskutu për okay, kur te ma detajesh për fundon, du me ja. Vazhdo në altini, në regull, po mas... Ndërmjecimi me kompanitë botërore për blerin e shërbimeve, pra kjo është i ndërlidhje, që kur të zhvillohen programet e IT-s, programet e gjuhë e programuese, do të ketë një bashkëpunim qoftë me odat ekonomike, ashtu edhe me kompanitë ndryshme, në panajiret e ndryshme të fushës teknologjisë, ku do të krijohen lidhje dhe marrëdhënie me bizneset e kësaj fushe, që fusha e IT-së është jashtëzakonisht fushë kërkuar në tregun ndërkombëtar dhe është me të vërtetë me të ardhë keq që popullin përgjithësi i Kosovës, jove si podujeves, me këtë rini, me këtë përgatitje, me këtë gatishmëri për të punuar. A kanë menajt në Kosovë ata që i përgatitin IT-a, apo do e shkojnë jashtë edhe ata? Do të rinë Kosovë ata, për arsye se shërbimet outsourcing ke kryen shërbimin prej shtëpisë. Ku do t'jesh, dëvyn vetëm laptopi dhe interneti asgjë tjetër dhe kryen shërbime për Apple. Tyrat në fund muajit janë kontot tiks personit në podujevë.
Pik tjetër është edhe te arsimi, shkurtimisht si pjesë e zhvillimit ekonomik, do të ketë reformim përgjithësi, ku është digitalizimi, e kom dëgjuar edhe nga platforma tjera që është digitalizimi i shkollave, mandej edhe i në përshkolla që zyret për e, ka i nga mendja fjala për kabinetet e fushës teknologjisë, do digitalizohen. Kemi me dëgju Altinin, për para mandej vazhdojmë të kjo, veç po e lejojmë, leta përfundon Arjonti. Në pikat shkurt, ecë për mos mja marrë kohën edhe Altinit, mandej dhe në kodër kësaj do tjetë edhe identifikimi i nxënësve me IQ të lartë, pra me inteligencë lartë, ku do të bëhet identifikimi në lidhëmëri me profesorët. Çka bëhet me ta se me identifiku është, le të identifikon atomi, po... I identifikon dhe i ofron atyre subvencione ndryshme të formave që ata me qenë pjesë edhe... Po e bënë arsimi këtë punë, dhe në kjo është në fushën arsimit, me që po vlasim për trim. Nuk, deri me tash nuk ka qenë. Me identifiku, me i subvencionu, me i mbështet, me i subvencionu, është me bo platformë rrëllimore për digitalizim të shkollave, ku shkollave në Podujev ju mungojnë shkumësatar janë. Po që është digitalizant të një shkollë, kur tabel për me shkru mësu, si nuk ka, nuk besoj se nuk ka tabel, edhe shkumësat i blej. Po si ke bli 20 vjetë? Kam, me markera, shkojnë me markera. Ta është në transferën markera. Mos dalemi të shkolla se nuk jemi për arsim. Unë e cekam kodër zhvillimi, do tjetë digitalizimi, besoj gjithë pajtohemi se e ardhme a i takon digitalizimit edhe... Në programe na mundu me shkru qa dush. Vec se është pasëm në fushën e arsimit. Po nuk do të vazhdoj... Pjesa tjetër është e identifikimi, mos me zborç me persona që kanë IQ, do t'i mbështesim, ata mandej edhe do t'i ndihmojmë edhe për studime jashtë vendit në universitetet dhe shkolla më prestigjioze dhe mandej besojmë shumë se ata do t'kthejen dhe atë njëri, do ta zhvillojnë në Kosovë. Infrastruktura nuk do ndalem, zhvillimi arsimit profesional, këtu do të ketë qendrën e arsimit profesional, ku do të identifikohen profesionet të cilat ka munges, të cilat ka deficit tregu, dhe në to do të orientohemi që të zhvillojmë. Në këtë shkollë do të ketë do të bëhet një farë skenimi i popullsisë dhe i kërkesave të tregut, se çfarë nga aspekti profesional do të kërkohet në kohë afatmesme dhe afatgjatë, dhe ne do t'i fusim këto programe në këto shkolla profesionale dhe mandej ata të cilët, personat të cilat do t'a përfundojnë këtë shkollë, do t'jenë gatshëm dhe me njerë tregu i punës do t'i pret në fushën për të cilin ata do t'i përfundojnë edhe shkollën e tyre. Transformimi i parkut Pishav është një nga pikat e plan programit tonë, do t'i përmeni tani gjitha dhe tani do t'ndalemi për çfarë do pyetje që do t'del, do t'jetë pastrimi i parkut Pishave, caktimi pikave për gastronomi në pjesën qendrore të parkut, dyqaneve ose ofrimit shërbimeve fast food ose diçka. Do me thonë në planin e lidhjes demokratike parashihet një farë industrializimi i parkut Pishave. Nuk do t'jetë industrializim, do të ndërtojnë fusha të sportit në hyrje të fshatit, në hyrje të parkut dhe në pjesën qendrore për vizitor do të ketë ofrim të shërbimeve, qoftë dyqan apo në një gastronomi apo diçka si fast foodet ose diçka e ngjashme, si dhe qarshia zejtare është pak a shumë koncept që e diskutu ma heret, identifikimi i lokacionit të përshtatshëm për qytetarët ku do të ketë një koncentrim të profesioneve nashta të lëna mazdore që janë si zejtartë, mandej roba qeps. A e keni identifiku e ndë ku ka me u bojë jo, qashia zejtare? Nuk është identifiku, do të bëhet me plan të urbanizmit dhe qytetit, do të identifikohet pjesa më përshtashme për zhvillimin e kësaj veprimtarie. Ok, në rregull, po vazhdojmë tash te Altini, ka ku gjatë që... Para se me vazhdu me shpalus programin tem, spori për krejt kolegën i që kështë të posë me pytë kur mund me pona programet e tyne, kur mund e qëtëtorën me po programet e tyne online zëtë printume, që me ditë realisht se vazhdo aferta ma mi për qëtëtorën. Në jena të volnajrë, jena të gjithë shumë të meta për sësële severi, po realisht jena shumë pak të shpallus programet tona, të partive tona. Tjetra nëse një pytje ty, po të me dhe bojnë, jo pytje, po në fakt është në pytje,
nëse po thua shpërnim shkencor kë programi ju, pse nuk është i publikum, se në tek që tash e keni ardhu, tash kesh me thonë, po tek tash e keni ardhu. Okej, tjetra, po vazhdojmë në herë, unë e qëtoj pota, po vazhdojmë në herë, unë e meta të partneriteti publiko-privat. Do më në meta të kem të thonë, nasi qeveri, nasi komunë, do më në nërdje, programi unë kam e garantu që planifikimi i buxhetit kam e bërë në mënyrë shumë besueshme, transparente dhe gjithashtu kam u përdorë në mënyrën më racionale të mundshme. Po tregova se na vjen instrument që është partneriteti publiko-privat. Tash tin pyetja çështën ndihmon komuna partneritetin. Komuna ka ndihmu partneritetin përveç avancimit dhe përkrojën e zhvillimit ekonomik lokal. Tu e rrit kapacitetin, kemi më rrit kapacitetin për me përpilu dhe me implementu projekte. Kemi arrit marrëveshje mirëkuptimit me shumë korporata dhe fabrika që ato me gjeneru vende të reja të punës dhe njëkësisht përmes nasi komun kemi me aliru aty në shërbimet administrative, toksat e gjona tjera. Pas te kemi me marrë një kredit për ndërtimin e qendrës kulturore dhe sportive. Ku ka munges parkingjeve kemi plan me bo me partneritet publiko-privat. Mas ne kemi me simulu, mu zhvillu zonë industriale që këtu gjenerojnë vendet të reja të punës. Kemi mi kriju një zyre për promovimin e bizneseve, kjo ka me qenë si një dhërëfys për investitorët e hujt dhe tonë, që pse më orë me investu në bapë, pse më orë në përdoje me investu. Prona komunale do tjetë shërbëm të investitorëve serios, që gjenerojnë tyra bugjetore dhe vendet të reja. Komuna ka me kartu një regulativ të nevojshme, e gjithë qka ka me konë në mbikëshyrit kabinitit kryetarit. Mas ne dhe ishtë edhe pak me i të koncepti jonë, mas pori para se me i të koncepti, disa zhona që nuk kam qare pa i cek të me juve, është qysh përdeva, do mund që njësë një vjetë nuk o halo horizontale. Halo horizontale. Plus dhe gjoha sot që në asamble bugjeti komunis nuk ishtë kalu, nëse si jem gabim. Kjo është direkt që ka të bëjmë me zhvillimin ekonomik. Pastaj unë personalisht nuk kam se kam krim ekonomikun, është shumë fakt, po personalisht për moshës 18 vjeçore jam mirë me biznes. Kam pas ndikim direkt. Kam pas 6-7 biznese, shumë isëm kanë ndështu, më vetëm është kam 2 biznese personale që kena, edhe një biznes familjar. Halo, asnjë ndihmë nuk e kena marrë na pe asnjë qeverie. Po volim që 21 vjet. Plot ideja të reja që unë kom hobë biznes të reja, kom pos tash s'po du mi përmend, po halo asë kërkështor këna apliku për start-up e ndryshme, do mon fund start-up që me morë, që me inicu diqka, halo asë njerë këtë në konë jonë neglizhu. A ka aplikun komuna në asit? Po e dëgjojmë edhe pak me e fujt për programin e vetë, ma ndej natyrisht se kemi me diskutu. Edhe për krejt ato që ka thonë, se janë bo pytje e janë... Natërish, po, kemi me isjaru gjitha, se kam edhe shumë pytje, përveç pytje që i keni ju për një tjetrin, unë kam edhe gjitha pytje që i kam marrë gjatë kohës, kur po shikojnë telefon, jam të marrë pytje edhe prej shikuesve gjatë kësoj kohës. Altin mundësh me vazhdo? Po, nuk përfoli për nivellit të ekonomistit, po përfoli për eksperiencë që kom posi qytetari thjeshti për dujevës. Po, pa dosh me Humanei, kisha dosh me full pak për konceptin tonë për ekonomin, qëllimi jonë është me rritë sa nërët e detesis, me rëqenim dhe me kryu kushte për një zhvillim ekonomik qëndrushëm. Tashti, ty me vete qysh ka më bohën, për ku bazohëm na. Na bazohëm shumë me thjeshtë, e kena një popullësi të re tashtimume edhe talentume. Kena një pozicion geografik strategik, e kena pasurin naturale dhe minerale, kemi klim përshtashme edhe në relief atraktiv. Po tashti, kuna sektore potencial që na si që parashohëm për programin tonë që na këshiru me investu, janë minira dhe mineralet, për shembull në minirën e Shukën e Drozhnjës, minira në Bellësisë, janë resurse ideale për një ekonomi të qëndrushme. Mas ne kena mburime termominerale në Sallaboj, Shakovic që duhet më përdurë si për shëndesi dhe për rekreacion. Mas ne qenë dhe turistike pranë liqenin Batlovës, duke dhenë me konsensuar e afazgjot e grupeve financiore vendose dhe të huaja. Kemi plan gjithësysh mi bëhe dhe të pak në dy zona malore turistike, për shambull në zhvillu turizmin rural në grykën e Popovës, grykën e Pallotës, grykën e Reqicës që janë vende shumë të mira. Për ndryshe... A keni projekte detajuar se qysh ka me u bëkja, qysh ka me u zhvillu turizmin në këto zona? A keni mundu...
Po për shembull turizmi në këto zona, maspori domon gjithçka shumë me koncesion, na kishin më të rik investitor. Tash po folim realisht 21 vjet gjithçka është status quo, kena pas diçka punë të mirë apo asnjëherë s'ka pas një investim të madh, që për më mund të diçka e mirë, tamam më pas një ngritje të zhvillimit ekonomik, ne kemi tamam një zhvillim që duhet. Na qëllimi jo, na pse na e program Besnikun është është njëri më ekselent, që tamam e ka specializuar për qeverisë lokale. Vëdën, edhe na besojmë edhe në këtë rast unë po flas mendimi jam. Pa dallim partie, po do jemi me gjendje. Pa dallim dume, pa dallim partie, pa dallim partie dume me pokro Besnikun se ai është i vetmi që besoj që mund me punë në gronde ndërkombëtare edhe me thith kapital investime të huaja për qytetin tonë të Podujevës. Në këtë rast për shkakun ku po folim na për grykën e Rrugës, grykën e Pollotës, Reshicës. Normalisht fokusi është maspori me bënë infrastrukturë që me ndrejshë rrugë, që me pos me tërhek qytetarët turistat e huaj për më ardhë atje. Rruga deri në Reshicë është e rregulluar. Manal nuk është. Shtigjet janë të rëndësishme në këtë drejtim, cilat kryesore ashtu ndërtuar manal nuk është rregulluar. Manal nuk është rregulluar, dash kryesora deri afër është rregulluar. Po flas për shtigjet e ecës, cilat në aspektin e turizmit malor janë elementi kryesor në cilin mundesh me investu. Asfalt në Bjeshk nuk mundesh me shtru për shkak qëllimi jo është me të rregullonte. Me të rregullim investitor. Momentin që të rregullon investitor nuk është vetëm vënë rrugë, se ai turist nuk për një rrugë nuk vjen deri në Reshicë, po vjen për pamje, me bënë ambient të bukur për krejt edhe me zhvillu po dhe i vend të ndoshtë. Malkon, duhet... Po, Arzen, mandej pajtimi. Pajtim që ta shikom rendin one. Okay. Një gjë tek zhvillimi ekonomik i qytetit dhe i Podujevës në përgjithësi, që nuk u përmend, e që është, mendoj, me rëndësi kruciale, që nuk qenë ka në atë programin e famshëm edhe të madhë të lidhës demokratike, që se përmendi, realisht në ashtë e është, bujqësia. Qyteti jonë dhe... Nuk po besoj që kam program, pa e pas një pjesë... Nuk e përmendi, faktisht... Po, na e kemi drejtorinë e bujqësisë... është drejtoria... Po, në lënë edhe kohë... Po, vesh pak, vesh... Ka të vesh të përfundoj, ka në mandena... Po, dhe ka jashtë quet për njerë që flasin ma shumë... Do më thonë, ju e keni po që e kam pas edhe Rafet Lapashticën, si të parin që ka qenë diskutu si ma i zëshëm... Nuk flasu me argumente dhe jo... Në atë formë që mendoj. Nuk paraqykova për cilësinë. Argumentet mund të jenë të rrajshme, është mirë me jo referu fakteve. Bujqësia, si sektori shumë, është sektori jashtëzakonisht i rëndësishëm i qytetit tonë. Për arsye sepse qyteti jonë ka një shtrirje të atil gjeografike që bujqësia është element krucial i zhvillimit qytetit. Në qoftë se në platformat e lidhës demokratike të lëvizjes vetëvendosje dhe të PDK-s nuk është element krucial zhvillimi i bujqësisë. A kemi me pas një debat të veçantë për bujqësinë? Po kjo hem të zhvillimi ekonomik bujqësia. Kjo është sektor ti është drejtori e ndonjë. Kam buxhet të ndonjë. Na drejt mirë po e ndalim Mariontin kur fillojmë fol për arsimin. E ndalim. Okej, në rregull. E ndalim Mariontin kur fillojmë fol për arsimin. Jo nuk e ndalet. Nuk e ndalet. E ndalët ju, johën. Mu po ndalët që po flasë për bujqësin. Jo, nuk po të ndalë, vetëm po të regoj që kemi me pas një debat të veçantë për bujqësin. Okej, apo më lëmë ta përfundoj. Natyrisht. Bujqësia është element krucial i zhvillimit të Podujevës. Dhe në këtë fund, Partia Demokratike, në platformën e saj zhvillimore, bujqësin e ka prioritet. Sepse bujqësia, fatkeqësisht në Podujevë, për vitet të tëra, për gjatë 20 viteve, nuk është subvencionuar, nuk është mbështetur në Podujevë. Fatkeqësisht, edhe kjo ka ngjecur në zhvillimin e saj, sepse edhe bujqësia na krijon vende jashtëzakonisht të mëdha të punës. Dhe në qoftë se ne them... Dhe në qoftë se qëta është kështu e thonë zhvillimin e... Qëka është kjo altin? Zhvillimi i bujqësikë qëka është? Bujqësi, po, ma shumë në udhëmor për zhvillim ekonomik, okej, ndikojmë në bujqësia, po... Po, pajtoheni, po s'po më bëni ta shpjegoj.
Okay. Partia Demokratike tek zhvillimi i bujqësisë, në këtë rast pasi që hinci në platformën për zhvillim të Partisë Demokratike, parashet që përkrahje të madhe në sektorin e drithrave, në sektorin e blegtërisë dhe të gjetarisë, të shpestarisë po ashtu në subvencionimin e stallave. Në mënyrë që të ketë mundësi bujku që të krijojë vende të reja të punës. Pra, bujqësia është element i rëndësishëm i zhvillimit ekonomik. Në qoftë se në platformat e juaja nuk është, atëherë është diçka tjetër, mendoj që është gabim dhe duhet ta futni ose ta merrni nga Partia Demokratike si platformë e jashtëzakonshme për zhvillim të qytetit. Faleminderit. Okej, okay, pajtim. Edhe para se me fillu, i kam disa pyetje prej qytetarve, ku kam ndërtu stacioni autobusve në së cilin projektuajen, a ka një pend për ujitje, për shkak se një qytetar gjatë komenteve që i lexova ka bu pyetje, a ka plan për një pend të ujitjes për mi undimu bujqve Lapjan që lidhe direkt edhe me pjesën e Argjendit, e po ashtu... Ta dëgjojmë deri në fund. Edhe po du me të pyet pajtimin në ndërkohë përveç përgjigjeve të tjera që ka i kja akumulu gjatë debatit të tjerve, a mundesh me na tregu ma shumë për këtë ndërmarjen holding, qysh e keni para pa, qysh ka me funksionu kjo ndërmarje ku i ka të përfshime shërbime tjera? Ne dim që kemi shumë shërbime publike cilat nuk janë funksionale. Pastrimi e dim që është në gjendje shumë të rëndë, po do jeva është komune madhe, ka teritor të madhe, ka banor shumë, është teritori më i madhe në Kosovë, është komuna me numërin e 7 banorve. Deri sa duket që ka qenë vështire menaxhueshme prej kompanisë pastrimi, prandaj synimi unë kryesor është që përmes kësaj kompanie të përmirësohet në përgjithësi gjendja me mbeturinat dhe përgjithsisht konservimi dhe rujtja e ambientit. Kemi praktika të ndryshme të ndërmarrjeve publike, stacionit autobusëve, ndërmarrja banesore, cilat kanë vështërsi për të mbajtur veten, kanë vështërsi të thella financiare. Ne besojmë që bashkimi i të gjitha këtyre shërbimeve në një do të ndihmonte në mbajtjen e gjitha këtyre ndërmarrjeve publike. Arsyeja kryesore është kjo, që ndërmarrjet e vogla, cilat kanë kapital të vogël, vështërsi për ta mbajtur njëra tjetrën, duke bashkuar kapitalin, ta kenë të mundshme që ta mbajnë njëra tjetrën. Për stacionin e autobusëve planifikohet të ndërtohet në pjesën e qytetit që është në fillim të rrugës magistrale afër Shqiponis, ku ka qenë ish hotel Besiana vetëm në anën tjetër, është në krah të rrugës, posa të nisemi në Prishtinë, është në anën e majt, janë parcelat e komunës ku planifikohet të ndërtohet stacioni autobusëve me partneritet publiko-privat, aty po ashtu planifikohet të ndërtohet emergjenca qytetit. Ato janë parcelat mjaftueshme, është hapësirë mjaftueshme për ndërtimin e të dyjave. Për pendën, prapo insistoj që besoj që duhet të përgjigjet drejtoria përkatëse, ndoshta jo bujqësia, mund përgjigjet të drejtori shërbime publike me që investimi në ujra dhe në penda është bërë zakonisht prej tyre. Unë kam marrë shënime edhe gjatë diskutimit, mirë po me që u bo pytja vazhdojme të tjerë, të mund vazhdoj më mund. Apo, natyrisht mundesh me vazhdoj. Tek pikat e bujqësis, shkurt të dy se kështu me nisë. Po që i shkruta, që me printerve të i... I pas ke pos, po si ke lexuar, ja. Po s'po len hapsir, s'po len i po ndërhyjni. Në mas shumë t'i fulje. Edhe për bujqësi, unë e përmenëm edhe qmimin e një specie, përmenëm t'i po thus nuk folje për bujqësi. Po nuk folje që ush me zhvillu bujqësi. E po, ta shkoj dy pika kryesore që i përmenë e majret. Po më vjen mirë që i rëdha atu ku ta shumë që bujqësia është element i rëndësishëm për vjedhimin. Për atë arsye e ka dhe një drejtori në komunë për të, natyrisht se... Komplet territori i Kosovës, mendoj që do të me pasi fokus se na nuk muj me konkuru Gjermanin me teknologjie, me inxinjeri, po muj me bujqësi. Po sa që rrështë në kodër të Kosovës, po dujeva me i plëcu kapacitetet të una. Do tjetë subvencionet veçanta për bujqit dhe prodhusit që eksportojnë për mes konceptit ekonomia lapjane për tregun evropian, që vetë se diskutova ma herët. Nuk po më flanë kjo farpune në zemë, nuk të kalëzu drejtë se për të regu në Evropian. Po, në thash ma ere që do të me konë një fushë për me fletë, atë gjënë se janë koncepte që... Menaj që ekonominë e një mirë. E po shijet? Jo, po shijet. Tek ujitja... Që, veç një sekundë, Lidhja Demokratike të e njofë të ekonominë kaqë mirë. Qysh ka qenë e mëndshme me lomë qytetin e këtë gjendje kaqë të rëndume?
Qysh peshet i të rëndume? Të rëndume pa asë një biznes të madhë në qytet, në komunën e Podijeves. Edhe kjo rjedhë që tek aspektet ekonomike që nuk i nje fort mirë, të regova ma heret, afërsia me kryqytet e ka bo ndikimin e vetë me Prishtinën, ja, si treg ma i gjonë, jënë kryu kushtet gjithëherë, nuk jënë pengu asë njerë bizneset. Podijeva ka resurse, biznesi si pikë kyqe e ka mos pengimin. Nëse bizneset nuk pengohen, ato rëzojnë. Që është pikë kufitore me Serbinë, do duhej të jetë një prej vendeve më të zhvilluara të Kosovës. Te ku iqja? Dhe në qoftë se ti thu që bizneset do duhej domosdoshmërisht me na ikë në kryeqytet, mendoj që kjo është koncept i gabuar i lidhjes demokratike që e ka zhvillu për 20 vjet. Po, koncept ka qenë që me i qu bizneset e ke mohë për Prishtinën. Me ndjek, me ndjek. Si pas te e po, se tregova të konceptet e ekonomistë. Po, nëse do na diskutojmë edhe për konceptet e ekonomisë. Dolim kafe ose na i sol dikun muj me përgatitje na ligjërat edhe unë diskutoj. Unë më keq, por nuk mund të pajtohem me juve në shumë pikë. Pa, po, sepse po diçka se kupton, nuk mund të kanë rast më pajtohem. E kemi qeverisur po dyve për 20 vite edhe është a më lën vazhdoj se diçka që nuk e kupton, s'mundesh as më pajtuar. Unë nuk te ku hija. Jo unë. Asni qytetari Podijeves nuk mund ta kuptoj platformën tuaj. Po çysh vetëm nëmë qytetarë. Nuk mund ta kuptoj platformën tuaj e juaj për ndjekje të bizneseve. Orja. Ti vlet nëmë qytetarë. Po flas nëmë qytetarë. Te ku hija po ta dhallën i përgjigje se nuk ndërtimi kapaciteteve akumuluese për furnizim me ujë të pijes dhe të vaditjes. Është koncept që do të studiohet për arsye se edhe te ku hija. Sipas jush se une, na e kemi vendin ku kam ndërtu. A nëse keni në qatë vendin ndërtojmë, ku e keni ju, edhe... Atër e për të epi. Po, është i për dujeve saj vendin, do të bëhet analiza. Për të epi e që nuk e din, në fshatin tem, edhe tonin, mundi me ndërtu sisteme të pompimi të ujit. Ne nuk jemi ekspert, as inxinjer, arqen. Është bo, e po, pikrish që nuk keni platform të mirë fillë, zhvillimore. A dhe ishte me da bome si përfoqe me... Ne e kemi bëat studim. Po mytë të kalëzur për qa ke botit. Ne kemi bëat studim. Halo për program kur gjë nuk folje, po jo, unë po më tërprejnë mu program te. Po më vjen keq që nuk më kuptan. Fatë këtë seshti. Falkon, të vazhdojmë me pika tjera. Te kaltini, soj për këtë programit pika bazë e kom përmbledhë. Në regullë, vazhdojmë me Altin. Këtë përfundova fjallin, zëve të e mora unë. Po vetë sa për me nga Altinin, me ndohë që... Po vazhdoj të Altini. Jo, pyqje për të Arjan, pjesa. Êshtë problem më të leju me o laboritë këtë program për arsye... Altin, jo, Arjan. Vesh, një sekund. Për arsye se e këni qeverisë këtë vend keq 20 vjetë. Ti eshe ashtë, Arjan. Po flasëm 2025, 2030, Arjan. Altin, tek prisja, po tek kandidati për kryetar, fulle se është i prezangova, nuk e ngunë është. Barqen, të tjusem, a mundemi me dëgju për shkak se është një tendenë? A po më tregën qysh është ketë qeverisje dyfishimi vëgjeti drejtërisë? Kryetari, qysh është ketë qeverisje? Po të epi, vesh një argument. Shkak bo ketë në drejtërinë tonë gjatë qeverisje sot? Falëzaj që... Që olë për të epi, a të epi prit, a më vete? Hajde ordo. Soher e ke qu në kuvend komunal regulorën që të djelen me qendit pushimit. A, kjo ka me qep një qarëshme me po se kush është pru, kush është kundër, në qërë ka për të pru në mandatin e atëshëm. Sistemi e unë demokratik, është kuvend i komunal i cili ka vendos me votu kundër e regulorës, na jemi në regull me këtë qështje, nuk është dështimi drejtorisë, pësë është këtë qeverisje fakti që kuvendin nuk e ka votu një regulore që ne e kemi propozuar. A, di pësë është këtë qeverisje? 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 A, di edhe normal që kuvendi sta votën e sta mbështetur. Kuvendi nuk e ka votu as bugjetin sot, kuvendi dihet, e din se cili që është shumicë opozitë. Rregullat diskutojnë bugjetin sot. Kjo vitja vendosje nuk e ka shumicën në asamble komunale dhe ka qenë goxha e vështirë për këtë arsye edhe pyetja e parë që ja bëra pajtimit. Nuk ka asamblesë në qytet i cili nuk e votën një gjë të mirë për qytetin. Kjo është gabim, kjo mendësi.
Citashe e diskutojmë. Pyetja e parë që ja bën atë pajtimit ke sa e vështirë ka qenë me menaxhu me një qeverisje. Nëse pajtimi nëse nuk i mbron interesat e subjektit nga i cili vjen kam i humbur. Natyrisht këtu se nuk i humb pajtimin zgjedhës. E dini mirë gjithë se nuk i humb zgjedhës. As pajtimi, as kandidati. E dini këtë punë, jo, besoj që keni matje gjithë. Faktikisht, po sigurisht, ja u ka dëshmuar. Ju jeni ardhur me përfaqësu parti politike. Kemi garuar shkurt 6 muaj më parë. 60% qytetarëve të PD-s kanë votuar për lëvizjen e vendosjes. Ju lutem, më një herë po vazhdoj edhe një herë Arian përfundoi diskutimin, më andaj vazhdojmë tani. E pyetja po unë nuk fol sa për marr fjalën ti po më ndërprerën po më thuaj çfarë. Pas po kam çore se shumë keq që keni çeverisë këtë vend marrja. Nuk më dëgjon më fol. Po ti po më thua Arjan, do të na ndajmë në fol 2025-30. Jo. Arjan, mbledhi argumentet edhe më një herë kurrë shtrandit të ju kush me ju kritikë. Po ti po të spomë ty tek pika që të dy kandidati për kryetar që është i thirrën, unë mendoj se kandidati për kryetar duhet të jetë një menaxher i mirë. Nuk është domosdoshme ta ketë të kryer ose të jetë profesionist i një fushë për pushtet lokal. Doktori on kandidati Ekrem Hyseni e ka dëshmuar edhe në edhe tek ka qenë drejtori i onkologjisë, por edhe tek qendra mjekësisë familjare në Podujev e ka dëshmuar dhe mendoj se tek pozitat udhëhece ajo që është më e rëndësishme është profesionalizmi, vullneti dhe gatishmëria. Nëse këto 3 pika bashkohen të një kandidat, a i ka një ekip, i cili ekip është i gërshetu me profile ndryshme dhe mund të qoj për para çdo projekt. Mirë po, pa pas vullnet, gatishmëri dhe profesionalizëm, çfarë do ekonomisti apo menaxheri dhe tjetë aj se vetëm nuk mund një del. Për këtë arsye, unë mendoj se nuk ka përparësi ndoshta direkte të kandidati, vetë se tek prapavia ti nga cila vjenë, edhe nga backgroundi ti njerëzore dhe profesional për cilin e nxjojnë qytetarë Llapjan, se cilin nga kandidatet e me theks dhe qanë kandidatin ton Ekrem Hyseni. Tek bugjeti, kisha më këthy tek pajtimi, vetëm si pika mandej dhe vazhdo në atini dhe përgjigjet pajtimi. Pse nuk është votu pajtim Korniza afat mes me bugjetit, kur dihet se për 20 vjet rresht kjo kornizë gjithherë ka kalu. Thatë se nuk e keni shumicën, por mendoj se partia cila qeveris duhet jetë një farë orientuesi edhe një farë grumbulluesi edhe i mendimeve tjera, të partive tjera, dhe t'i merë në konsiderat ku thuhet se ju nuk e keni përfil as propozimet e LDK-s, as partive tjera për me i përfshin kornizën afat mes me të buxhetit. Dhe kjo gjithsesi propozimet e Partisë Demokratike. Si tërsi, nuk janë përfil, edhe për këtë arsye nuk janë votuar dhe nuk është votuar kjo kornizë nga kandidatët e tjerë. Mandej është edhe si pikë që unë e kisha pas si ekonomist për gjësimi i projekteve. Projektet janë të shprehura në këtë kornizë vetëm se do të ndërtohet rruga, kjo rruga XY nuk është e definume në këtë fshat ose në atë fshat, nuk është e specifikume. Buxheti është një projekcion, është një plan që i ka dy variabla, i ka të hyrat edhe planifikimin se ku të shkojnë ato të hyra. Tek ajo se gjithere këni akuzu LDK-n për asfalt edhe për kanalizim e përmendi Argjendi ma herët, edhe ju në pjesën më të madhe të buxhetit e keni para po të shkoj për asfalt dhe drejtoria për zhvillim që u dhe heqë pajtimi. Po ashtu, 80.000 euro thuhet se janë hek që kanë qenë të destinuara për dëmet për bujqit. Kjo është, nuk e di se nga rjedh kjo ide. Si dhe tek regulorja e cekët qysh fillim, kisha dasht me theksu edhe njerë e përmendi Arjen. Cila regulorin fal? Regulorja për taksa dhe gjoba, e cila është votu sëd, me sa di. Folja e burgjeve. Po, edhe folja e burgjeve, kjo ka qenë inicim i asamblezve të LDK-s majrë dhe nuk është përkrahë nga levizjave të vendosë. Jo, një gabim, a bënë me opërgjit në të pikët e fundet. Edhe tani, LDK, Lira Demokratike e Kosovës, pa më dërpre. Edhe me që është, jem në fushat, edhe mund të me opërgjit, sepse është e pavërtet, është e pavërtet. Nëse është përgjitja është kurë që është direkt të parja. Nuk e përfundova, mundën me përdorë në fushat, po LDK-ja e ka te kalu fushatën, e ka votu
për të mirën e bizneseve llapjane, falje të borxheve. Dhe ka qenë gjithë që me ta dëshmu që është e pavërtet, mundesh me gjithë proces verbalit të mbledhjeve të kuvendit. Kur unë kam qenë këshilltar komunal, lutem, mos më ndërprej, kur unë kam qenë kuvend komunal dhe është propozuar nga LDK-ja, unë kam votuar pro. Grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje ka votuar pro. Ti po thu që kam votu kundër. Unë me dorën të jam kam votu pro lirimit. Por, kërkesa jo në atë kohë ka qenë që t'hiqet përfundimisht. T'hiqet përfundimisht. Këtë kërkesë tonë nuk e ka përfill LDK-ja, rrjedhimisht ne kemi ardhur në qeverisje dhe kemi bërë këtë punë. 22 vite keni pas mundësinë, me bë propozim ndryshimin e rregullorës, edhe me heq përfundimisht këtë toks. Nuk e keni hjek sepse s'po të fajsoj ty personalisht, qeverisja partis cilën ti përfaqëson sonte e ka përdorë si mekanizëm shantazhi ndaj bizneseve. Edhe tarifën si të tillë, edhe borxhet e akumuluara. Unë s'po të akuzoj ty personalisht, po i them edhe kënd se jam votuar si saq. Okej. Tjetra, se nuk është ka kërkuar. Se nuk është votuar për herë të parë korniza afat mesme është sepse për herë të parë LDK është në opozitë. Opozita në kaluën kanë qenë konstruktive, hera e parë që LDK në pam të tillë e pam që nuk është në gjendje me i përkrah për të cilat janë të mirë të qytetarëve. Përkrah parti tjera, por ju nuk jeni mirë, po përgjithsisht se ideja ju është vetëm planet e demokracisë. Nuk jam shumë i interesuar me diskutu për çështje që u takojnë drejtorive të tjera. Prezantuesja e misionit na tregojnë fillim që kanë u mbaj debatet, besoj që përfaqësuesit e juve, përfaqësuesit tuaj kanë më iru pyetjet edhe kanë u. Po nuk është përgjegjësi e imja për diçka tjetër, kërkojmë për shembull për bujqësinë. Besoj që kam qenë drejtori Vigan Salihu. Drejtori Vigan Salihu, drejtori Bojar Hasani urbanizmit, secili mundet me dhon pyetje më të drejta, më të sakta për fushat e tyre. Me veçantë mendsin se ju është dashur që të bini dakord me parti tjera opozitare, të inkorporoni idetë dhe planet e tyre në projekcion bugjetor. Nuk mundeni unë kam botën time, kjo është në X rase, kam botën time, për dy rregullore që unë kam qenë kuvend, mirë, po... Argjendi po bën zhurmë shumë, mirë, po, kur i kam ftu për faqësuesit e PDK-s, kur i kam ftu për fakt është... Nuk po bëjë në zhurmë, po bëjë fakt është një. Fakt është, unë kam ftu për faqësuesit e PDK-s, me u konsultu, edhe të LDK-s, po PDK-s e maj me në sakt kur të kënd e kom thirë me u konsultu si grup parlamentar për regulore në orarit punës, kanë refuzu me ardhë. Kur kemi shku në kuvend, kanë më të kunder është në regulli, kanë numrat, kanë legitimitetin qytetarë. Ju keni propozu ngritje tarifave, taksave, a keni propozu? Unë kam propozu, a dim pëse partia demokratë? Kam propozu fillim jenë akuzaj. Letë përgjigjet, kam kërku. Argent, është, Arianti është të mpytë mu, jo së ti mu drejtu. Kanë kërku një regulore për ngritje taksave? Unë të vash në informacion që unë kam shpreg atë shpunime bashkëpunu, nuk e kam gjithë këtë bashkëpunim, kam vazhdu vetë, fatkecish nuk ka kalu. Besoj që... Qysh e ke qua ta? Qysh... Argjenda, letë përgjigjë, në komunikojme ma ndeshë. Po mu e ljopë se në përna akuzën, po vazhdo mas me e. O nuk përta akuzoj, përta të regoj një fakt. Po ma akuzën, pa dizët një se nuk është ashtu që përthu te. Ju kanë si pajtem, për hirtë korektis nuk po e përmendi emnin e këshilltarit komunal, mirë po pas emisionit ta tregoj me qaj sështu, po e ruj subjektivitetin e ti. Veca e fenigenistë shumë të madhe. Dha i konftu e grupin parlamentar të Partisë Demokratike, tash e konftu një asambles. Unë e konftu shefin e grupit parlamentar. E konftu shefin e grupit parlamentar. Mundesh me konfirmu pas emisionit e tret shefin e grupit ton parlamentar, edhe shefin e grupit parlamentar më ka kallëzu që ti e shumë drejtari dëbët, tri herë ke qua të regulorën kuvend, kur s'ka kalu, Argjend, matemi më 17 tëtorë, pajtim regulorën, partijet jemi matën shkurt në nëntorë, në të dy rastit kime pas njëjtë. Në të cilën nuk diskutëm për platformë politike, për diskutëm në populizm të kutë. Jash gabim, qytetari nuk bëgjën me vazhdu, me u qeverisë, edhe matukje, nuk gajnë me populistët. O, s'po mundën burë, vazhdo përgjigjë, jo, për me u përgjigjë, duhet me liru me popytjen. Klutëm, Arja, edhe një herë pytjen, edhe vazhdojmë që... Edhe përshët edhe të mishin e largun prej projekcionit bugjetor, prej kornizës avat mesme të... Përshët edhe të mjerë, ishte për mbështetje për bujqit, për dhemet të... është debati me bujqin, do të keni drejtorin, i cili është pashtu kandidat, bisedoni me të. Vazhdo me pytjen për regulloret. Pse keni kërku ngritje
të gjobave dhe taksave dhe gjobave me rregullore. Jo gjobave, të tarifës së ushtrimit veprimtarisë. Rregullore është për taksa, tarifa dhe gjoba. Ne konkretisht edhe kemi propozuar ndryshimin e nenit i cili flet për rregulloren për taksat për tarifën e ushtrimit të veprimtarisë. Është në diskrecionin e komunave përmes kuvendit që ta vendosin apo ta heqin këtë taksë. Është në diskrecionin e komunës. Komuna mundet të bën ekzekutivi aq në kuvendit, kuvendi nëse është arsyeshme. Na s'kemi kërku ngritje. Na i kemi propozimin një parë ka qenë propozim për lirim të 99% bizneseve të komunës Podujevës prej kësaj tarife. Por, Argjent, po flasim për 6 muaj më parë, lutna, nuk jeni në ngjarje, mos këtë. Jo, shumë ngjarje jam. Arianti është në ngjarje, është i bë pyetjet, po tentoj me ju përgjigj. Këti dhe qytetarëve që ndonë ndjekën të lutna, mos më ndërprej. Është për pi përgjigjesh me tendencë. Edhe për orare, pa ti vazhdo këtu se edhe për orare. Të mbis me për orare kam pyetjen mandej unë se çka ka me rregulloria. Përfundon të rregullon. Arianti se çka po i thu. Po, Arianti përgjigjet për pjesën. A jetu kuptuar? Po të përgjigjet gabimisht nuk jetu e kuptuar. Po nuk e lamu përgjigj halo Argjent. Po le të vazhdojmë. Po kuptuar. Se për të kuptuar për rregullore për ekonomi Argjent. Po po këto janë gjëra procedura administrative të cilat po të kemi këtë komun për 20 vjet me birokraci. Unë kam propozuar që me vazhdim me u taksu bankat, agjencionet financiare, pompat e benzinës, mirë po të pompat e derivateve, patën propozu që pompat që janë në fshatra, që kanë qarkullim më tull, të taksohen me një takë simbolike, kurse pompat që janë në qendër dhe në zonat ku ka qarkullim shumë magistrale, të taksohen me një takë më të lartë. E kemi propozu në kuvend, a ka posta analizë ekonomike, ne besojmë që këto janë bizneset, edhe është e faktume, besoj mund të faktohet për me donave që në japa të këja, që këto janë bizneset me qarkullimin më të malë. Bizneset me qarkullimin më të malë financiarë. Rjedhimisht, e kemi po të arsyshme që është rëndësishme edhe për një periudhë caktume kohore, që komunat vazhdoj të takse këto bizneset, por nuk ka kalu kjo regulore. LDK-ja ka propozu që me u liru gjitha. Qka kom bohën si drejtor, e kom përfil dhe rekomandimin e LDK-s, i cili ka arë prej këshiltarit Mehmet Gashi, sa onësën e radhës, ja u kom që me rekomandimet e ty në shbëtu dhe ka kalu. Në më nënë kështë një model në ndryshë i qeverisis. Neve nuk nga ka ndodhë. Kur kom propozuën si këshiltar komunal me bo një farë rezolute kuvendi komunal përvërshimet prej kërësusis, asë nuk është hedhë në randitës. Kur është i propozimit LDK-s? Po, është bon sa onëse e radhës 2-3 mujë më parë nuk përmoj me nësakt. Për orarët, Falkon? Faktikisht po presim, apo di shka që duhet... Për orarët, po, flasim për orarët, sepse po du me ditë qëfar verizioni kanë se cila parti, a kanë me punu bizneset të djelen, me qëfar orari kanë me punu... Oshtë regulore që s'ka kalu? Besoj që është rrudhës me sharu se qëka kemi të ndu dhe qëka shbo? Po, mirë po presim njëherë, le të diskutojnë, nëse nuk a është kjo që tri kompani do të bëhen një kompani, mega kompani? Po, dhe brenda saj përfshihen shërbime të reja, si që është azëm menaxhimi, mirëmbajtja e hyrjeve banesore, hapësirave kolektive. Qeverisja e Lëvizjes në Prishtinë, pjesë e cilës në atë kohë kam qenë edhe unë, përveç ndërmarrjes publike banesore, ka ofruar një shembull të mirë se sa lehtë dhe mënyrë funksionale mund bëhet kjo me tyra shumë vogla, e cila përpos të tjerash gjeneron dhe vende të reja të punës. Aty kanë me u punësu do pasrus, kanë me u punësu do shtëpjaksin, kanë me mirë mbaj ndryqimin, dyrë dhe të tjera. Që aty po du me dollë, kanë mu kryu disa vendet punës që komuna ka me kam pëndhënës edhe ka me i qumë i jetanë. Jo, jo. Kjo është qështje spekulative, na nuk mundemi me parashiku të ardhme. Kjo është nuk është logjike tregut lirë. Në Dubaj edhe metro edhe aeroport janë privat. E jo tash kompani private me këti mega kompani komunizmet. Kemi 22 vite që kjo ekonomia lirë e tregut që ju e proklamoni, qëka i ka bërë përdojë, po më falë për qëfar ekonomia lirë tregut për fletë, kur tja qeverisja jote, gjdo vitë, pra, fërsisht 1 milion euro ka dhonë subvencione. Qëfar politike e majtë është ndërhyrja e shtetit? Kur t'i japë subvencion, ti po e fu dorën tonë në ekonomi. Po e ndihmo dika. Kjo është politike majtë, cilën një e keni apliku që sa vite. Është politike që dhe ti pajtosh në të rëmë. Nëse bëjmërë se politikë zhvillimore. Po, për ekonomi, po në regullë. Kur ti pa fundësish, për 22 vjetë këndër hynë të. Ajo është për bujqit edhe për shtresen që ka nevojë. O shumë e mirë, pajtojmë plëtsisht, e bujmë edhe na dhe këna me bujmë vartim. Gjithë ku në Evropë ka gërshështim. O shtetë do mëzdoshme, pra ndajëm i majtën, sepse besoj që
Kosova në cilën na jetojmë, problemet me cilat përballemi ne, kërkojnë dhe zgjidhje të majtë. Vez zgjidhje socialdemokrate. Drejtori i zhvillimit për planifikim dhe zhvillim me ide majtiste. Nuk kri... Unë jam socialdemokrat, Arjen. Besoj që është ma problematike, mos me qenë kur gjo, qysh mund t'jesh ti, ideologikisht. Se sa ti jesh i majtë, dësaj që... Pajtem shekullin 2020... Mos jesh kur gjo në aspektin ideopolitik. Cili është identiteti politik? Shumë do t'kisha doshur të mos isha në lekurën tuaj me ide komuniste, majtiste... Jo, s'kam ide komunista, mos falj këtë se... Të djegje se të modotoj. Fal ideologia është ajo për leje, se s'ken ideologie që ju për leje atë puna. Jo, ne pajtem, na jemi qartë, e dinë qka dojmë, e dinë ku kemi me shku. E keni vazhdu me ndësine njëjt e ke qeverisës në komunë. Pra nëje, edhe, tash nuk duat të shohim në rrafshin në atë rrafsh, por ti ke kontribu kësaj qeverisje 20 vjetë, pajtim. Pa, jo, mësë kom kontribu në kur gjo. Qështë ke kontribu? Margent. E ke pos prindin drejtar? Po në regull, bre, po, pasha dhe maherë, deficitin intelektual nuk mundesh me embullu, me sulme, në nëmbrez. Se nuk mundesh me mësullmu mu në atë aspekt, dhe ti e di shumë. Na një jemi gjatë, unë e majmë anë kohën, bile kam edhe shënime, diku i pash, kur ti hashim thashin e ke konsideru kriminel. Ta shim partin e ti, me gjithat në ndryshojmë, e kam telefon, po për hirtë koreksis, ta ja pas emisionit. Nuk është me mojtë me mojtë edhe me montu gjithë shka, po nuk është e vërtit. Në orë që në një uregjysë, kërkush s'ka kalzu ide konkrete për plamë romit ty në i lexuam braltin bash ndihmë personale. Okej, Altin, ku janë idet konkrete të aleancës për zhvillim ekonomik? Në maspori na të bazojmë programin tonë për 2025. Edhe na besojmë që Besniku është njëri më ekselent që mundet me kon. Plani konkret. Unë plani konkret pak a shumë elaborova, po çfarë do mundosh që kam kena mundu me shndru po do jemi në një atraksion turistik si te liçeni Batllovës, si në Kërpime, të zhvillime ekonomi kërke lofi, këna me bojë fabrikën matë mollë në herë që ka posë të mishët dhe të qumështit, plus këna me bojë një shesh kërpime, na kena ide konkrete edhe që jenë të prekshme. Pse? Që një steni vjetë, jenë bo përparime shumë të vogla, këtë jenë vojë për bugjetit komunal, ka posë grondën shumë pak grondë ko, e përmendi... Lidhe me grantet, e përmendi për shpak, një 15 njëra. Ta që kemi një grant skemë cilën t'in kurajoj me apliku, garantoj në transparentës plot, veç ma t'mirë të kamo përzilë. Kemi adhëm subvencionin, a? Jo, nuk kemi... Unë i garantoj në transparentës të plot. Êshtë jo, është në proces, ta që nukeli, është bashkë financim. Qa po du me thonë falgorit publikë? Ashtë njëse komisë. Nuk e mora dhe shama. I fa publikisht që kanë me përfitu veç ma të mirët, e nuk i fa që është ma i mirë. Jo, mendesi është e gabume. Qa po du me thonë, e gabume, qa dishtë me thonë Argent, është... Enga nesë, është Besniku ka me konë, nashta pas njësë një vjetë njëri vetëm që ka mujë me të rejë gronte, e përmendim pajtimin 115.000 euro, është shumë shumë e vogël. Është sa duzku, nuk bën ekonomi, zhvillim e konë që ndrumë shakë. Ta shimi në sajkë shakë për 1 milion. Qa janë projektet që mundet me i financu Alianca për Ardhëmërinë e Kosovës pa ndihmën e huaj? Faktikisht, ndihmën e huaj e kam cek që disoherë. Ndihmën e huaj nuk është garantë për qeverisje. Ndihma që e morëm prej jashtë është diçka 50-50. Me probabilitet është 50-50, ti nuk e din a e merat ndihma jo, qka është projekti aleancës me bugjetin që e ko në komunë? Êshtë, unë e si ka vanë fillim, na kemi shtu mështylla që pretendojme ndryshu ekonomin në Podujev, po është e pa mundur pa e bo kombinimin gjitha resurseve ekonomike. Na me bugjet, të shuzu veç bugjetin momental aktual që është i komunës, i në që gjendje që i në atash. Shemull konkretë, e përmendi edhe kolegu për LDK-s, Gjimi dhe të, unë përshamu gëmë pak në fushën teknologjisë, dhe Gjimi dhe të veta me Python ishtë një punë. A në këtë ishtë një punë, kështë edhe në Python ishtë një punë. Nuk është prej e këtë. Në regullë, po përten. Po, po funën për IT, për fushën IT-së, për gjuve programuese, C#, C++, këto gjemë punë sa dush. Veç freelancë më shëpërnu dhe gjemë punë sa dush. Po, a ishte koncepti, po me kriju kushtet, me i nëzit. Qëllime është me kriju kushtet, me ngrej investitorë të huj, tek na. Edhe ma në formë... Unë e kam veç edhe nga një pyetje, ma ndaj po ja undoj se cilit nga 5 minuta, i keni se cili ose shfrytëzoni për me debatu. Nuk mundesh ashtu se mu së më le me full.
Thash, po e përfundoj, fletëllët të ishtë në kredit, dhe ka një minut japja që ata të argjendit. Ja, a bon? Nëse mund e të argjendit, të argjendit meritën kështë. Se nuk ko, që ka thët? Që që thët, a peshë? 8 minut argjendit, mi adhon. Që që? Faktikisht po, Alten, a e ke përfundu që mos të vazhdoj edhe mos të bëj... Unë e përmë që me konë korek më kolik tjerë, me full pak me renë, mos më degradu dhe votë, kështu që mund me vazhdu kësh e kore në dhullë. Faktikisht, kjo është... Unë e së morë personalisht se Alten, edhe si përfasu si Aleonsës nuk e morë me Luiz Gjërmusin për kërkën. Në në orë me shumë... Shpallur. Është shumë e thjesht me të kriju debate, ku ja undoj se cilin nga 2 minuta, bëj pyetje unë edhe ju veç përgjigjeni. U du me bo me buton. Me bo me buton, po menoj që kishë këtu prapa tete. Si do qoftë, jam mundu që me ju leju kohë tash normal që gjatë e botë ka një. Qeveria jonë, qëto po du mohon, qeveria jonë, po menoj Besniku që ka me ordhë, kryetorin ordhja. Përpashti është ka me konë gjithë që ka transparente. Gjithçka transparente. Për shpenzime, kam u bërë sistemi i shpenzimeve ku gjithçka në kurorë, gjithçka shpenzim komunal regjistrohet aty. Nuk kam gjithçka kam qenë faktike edhe shumë. Nuk kam pas okay, nëse ti ne objekt fillon dhënë gjunja 200 euro, edhe hajde na po vina po ta rrezojna, më qysh. Falkon, që tash i kam brendin më full dhe duhet të më dëgjoni. Po, të rregull është Arxhel. Po fol për profilin e kandidatëve dhe nuk mund na më ja pa ja përmend Altinit, në fakt. Besnik Tahiri ka qenë zaventskrimnisë në qeverinë e kaluar edhe bash kur gjë për laps ka bë. Edhe mendoj çaj llapin vën ordh tek çfarë për çdo zgjidhje. Për Partinë Demokratike dhe kandidatën tonë për kryetare, zonën Florit Zenullau, e cila vjen nga fusha e mjekësisë, e që është mjaftueshëm e përgatitur edhe si menaxhere, ka fituar 2 pol zgjedhje për Parlamentin e Republikës së Kosovës, gjithashtu vjen nga një familje emblematike që secili duhet ta respektojmë dhe ta shmojmë lart. Unë dua t'i përmendit disa nga investimet të cilat i ka sjellur Partia Demokratike nga niveli qendror në nivelin lokal në Podujevë. Thatë që debatin po orientojmë prej të ardhmes, a fjasim për çka projektohet fiks? Mirë po shkoj. Po më ndërprejnë, nuk po më lenë, nuk mundesh të me afol gjenohet këti edhe këti nej. Unë nuk loj gjinohe në momentum, kjo është me pakta që muj me bokso, jam këtu veç për me... Ka jetë fajtor për gjenë, Falkona të lutëm, sepse unë personalisht e përjetoj rëndë gjendje në të cilin e kemi qytetin. Po nëse Partia Demokratike nuk ka ka uthesh, po Podujevën ka uthesh në qendër. Nuk mundem, nuk mundem, komunat që uthesh Partia Demokratike e në model, pikë. Edhe investimet të cilat i ka sjellur Partia Demokratike në Podujevë, rend se du më ndëgju se tha 8 minuta i ki, pret. Ndërtimi i shkollës në fshatin Peran, ndërtimi i shkollës në fshatin Ljopsh, në Rlan, në Kërpime, në Letant, ndërtimi i shkollave të mesme në Podujevë, në shkollën ekonomike, renovimi dhe të tjera. Mandej, të ministrija, urna? Ekonomia, kemi ardhë me folë për ekonomi, jo për shkolla, ka me ardhë drejtori arsimit, ka me i prezentu, keni më balava që më ta opnikon me tema tjera. Jo, po ti pse për ndërjun, a thaj ki 8 minuta, pret. Po na hu. Unë 5, thash, minutojën e ndoj unë, kështu që... A bën 5 minuta, pra. Edhe kotët kanë me dhe... Shkoj me 5, ma mirë. Pas për më gjeni me dhe. Edhe kotët kanë me dhe. Kë ndërhyn se... Pendente. Nuk po foli mandej. Projektet të cilat ka nojnë nga qeverisja e lidhës dhe edin. Nga qeverisja e Partisë Demokratike nga nivelli qendror është gjithashtu tek asfaltimi rrugës Letanc-Bajqin, regullimi shtratit të Lumit Lap, asfaltimi rrugës Dumnic-Laush, mandej e ki ndërtimin e qendrës për banim social në Podujevë, pëllëzimi së përfaqeve të zhveshura, pastrimi Lumit Lap, pëllëzimi një banor një fidan, regullimi shtigjeve të parkët të paqes, pastrimi e rrugës Podujevë Prishtinë, regullimi palestrët, po një projekt gjigant i cili do të zhvilloj Podujevën që është ndërtimi i magistralis Podujevë Prishtinë e që është projekt direkt i njerëzve të partisë nga qeverisja qendrore, thash. Unë po flas për projekt. Ashtu do të numëru projektet që i ka sjell Partia Demokratike në Podujevë. Po më i thret se ka shumë se s'na premton ku ha. Për këtë arsye kem të kallzu sa keq është Podujeva deri tash. Po fatkeqësisht. Ndërtimi i kësaj rruge është nisur nga Partia Demokratike e Kosovës dhe shef se në çfarë gjendje e ka lënë Lidhja Demokratike e Kosovës, Aleanca për Ardhmërinë, tash edhe këta të lëvizjes vetëvendosje.
Nuk në gjendjen që ne keni lënë rrugën magjistralin po dy kishte. E kush po vol? Jo, e keni lënë. Partia Demokratike e ka nis, e ka bërë projektin, e ka nënshkruaj kë rrugën bon. Ne kemi përdorëshim argjent Partisë Demokratike të Kosovës në mesum me 4 orë po. Jo, jo. Ah, jo jemi gati ka përfundimin, domethënë. Po mbyn tani përgjigje magjistralja e drejtë për drejtë. Tani përgjigje është kur prej secilin për orarin e bizneseve, mande keni edhe minutat e fundit secili për me tregu pse duhet pse ky projekt juve meriton votën qytetare edhe e përfundojmë për shkak se kanë kalu thuajse 2 orë. Unë kam gjana që kam shkru në lidhje me diskutimet e parafalve, cilat kisha dasht me umunu me i përmbledh. Spari po merre me akuzën që unë kam qenë LDK, unë personalisht nuk kam qenë i antarësuar asnjëherë në jetën time në LDK. Familjarët e mi kanë qenë, mirë po nuk besoj të ketë diçka tragjike në këtë çështje. Do të ishte më tragjike sikur të vazhdoja të isha ende në LDK ose në PDK. Mirë, po unë sot jam pjesë e lëvizjes vetëvendosje, atë cilën gjithë shqiptarët, shumica e shqiptarëve e konsiderojnë shpresë. Por as për pjesën e familjes dhe angazhimit në LDK, nuk kam pse me u turpnu. U përmend punimi shkencor, unë mund të vlerësoj profesionalizmin e Ariantit, mirë po më vjen shumë keq që LDK-ja nuk e ka vlerësu profesionalizmin e ti. Nëse i krahasojmë çfarë është bërë në drejtërinë e zhvillimit ekonomik në këtë mandatin e fundit për 3 vite nën qeverisën e LDK-s edhe 9 muajt nën qeverisën e lëvizjes vetëvendosje, shohim që i bëjnë gjana shumë më të mëdha. Për 9 muaj kemi bërë më shumë se sa në planifikim, në realizime të projekteve në ndihmë biznese më shumë se që e mbërë në qeverisën e LDK-s për 3 vite. Besoj që për këtë është motivi kryesor gjithë shka burëm prej vullnetit. Se me na tregu veç ndërprerve. Çfarë keni ndihmu bizneset vogla? Ndërprerve. Kur të përfundosh. Okej. Okay. Bizneset vogla çfarë keni? Kisha pasur me gjallë pak shumë tani. Besoj që kemi pas mjaftuar. Totalisht i kemi edhe 10 minuta drejt. Pas lufte në gjitha qeverisjet lokale dhe qendrore, kemi pas mjaftuar qeverisje, të cilat në kuadr në mesin e tyre kanë pas kuadr mjaft profesionale mirë, po që kanë mungu rezultatet, pse kanë mungu rezultatet, sepse ka mungu vullneti politik. Edhe në këtë 9 muaj ton ka qenë kështu, ne jemi drejtu nga një vullnet i madh politik, vullnet i madh për me bo gjona treja e të mira për qytetarët gjatë që duket që ka mungu ma herët në komunën tonë. Pra personalisht u përmend profesioni im, unë kam studiu filozofi, kam studiu edhe shkencën politike dhe administratën publike, mirë po unë besoj që në përcaktimin ton politik, përcaktimin ton ideopolitik, ndoshta pjesa qëndërore është ekonomia, orientimi unë ekonomik. Unë e kam shumë të qartë orientimin tim ekonomik, e kam shumë të qartë idenë e vetëvendosjes mbi organizimin e ekonomisë, mbi rolin e shtetit në ekonomi, prandaj duke u nisur nga këto parime, mendoj që kam drejtu drejtorin me sukses në përputhje me idejnë tonë mbi ekonomin. U përmend po ashtu parku i pishave, fushat sportive, kur jam taku me përfaqësuesit e Manchesterit 4 vite më parë, ma kam prezentu një projekt në cilin planifikohej që qeverisja e aso kohë LDK-s t'i kryen të fushat sportive. Pra kanë qenë pjesë e marrëveshjes për investim në parkun e Paqës që nuk është bërë kur. Parku i Paqës dihet kur ka nisë investimet, sepse buxheti ka shku në asfalt. Nuk është keq që ka shku në asfalt, mirë po është dashtë me orientu në mënyrë më të balancume. Okay. Sepse unë për dallim prej jush, besoj që nuk ka probleme me planifiku asfaltin, ne duhemi me i ndërtu rrugët, mirë po është i rëndësishëm planifikimi që bëhet. Edhe duhet që të kemi trajtim të barabartë gjithë njerëzve pa dallim orientimi politik, siç po bëhet në qeverisën tonë. U përmend zyra për konsulta biznese. Në mënyrë të barabartë. U përmend zyra për konsultim biznesesh. Këtë vit e kemi mendu që të hapim një të tillë, mirë po kemi pas pengesa buxhetore. Si ide është e mirë, jo veç e mirë, po është e domosdoshme që të bëhet. E kemi diskutuar gjatë këtij viti, ka qenë pamundshme që të hapen konkurse, por është e domosdoshme që të japen këto konsulta. Edhe pse mund të them që në një nivel ndoshta jo shumë profesional janë dhënë, për shkak që s'kemi pas zyrtar
që është i specializuar në këtë fushë, mirë, po me zyrtarë që i kemi, kemi bërë përpjekje që ti ndihmojmë bizneset sa më shumë, sa më shumë që të mundemi. Harta zonale, arsimi, bellosica, janë fusha të tjera, të bellosica ne jemi të investu në turizëm, në shtigje të ecjes, për punën e minierave, nuk planifikimi është në rregull. Arzat, edhe një pyetje për pajtimin. Pajtim pse ky plan meriton votën qytetore? Edhe përgjigjë shkurt, a kanë me vazhdu si në projekt në lëvizjes vetëvendosje, a duhet me punu të djelen bizneset ajo? I kanë do, kanë bo diskriminim 50 metra 4 orë, 51. Faktikisht më të ulë, në fazën e rritjes së drejtorisë. Unë besoj që kjo drejtori duhet faktorizohet përmes ndihmës buxhetore. Këtë e kemi bërë. Besoj që është i realizueshëm, besoj që çdo planifikim është në ndihmë të zhvillimit ekonomik, besoj që është në ndihmë të bizneseve, edhe besoj që gjeneron zhvillim. Është i realizueshëm sepse i përgjigjet nevojave, të ekonomisë, i përgjigjet problemeve, është zgjidhje për problemet të cilat ne kemi hasur si qeverisje. Sa i përket rregullorës për orarin e punës, ajo ka qenë, nuk ka qenë ide jona fikse, ajo ka ardhur si përfundim i takimeve të shumta që ne si drejtori kemi pas me biznese. Kemi propozuar, nuk ka kalu në koordinim me opozitën, e kemi hapë të dielën për diasporën. Për të ardhmen, besoj që nuk do të bëhet asgjë pa u konsultuar së pari me të gjitha bizneset. Besoj që kjo duhet të jetë, që kjo duhet të jetë një zgjidhje, po sigurisht në të ardhmen, sepse ne do të kemi bërë shumë deri tash e pat kohën për me tregu pyetja Altinit. Altini e ke tregu përgjigjen e kësaj se ke tregu gjatë gjithë kohës çfarë keni bërë. Jo, vëmendja ka qenë këtu. Dikush mund të jetë i kuadruar me vonis. Janë pa mirë mendojnë ta majtistat për 115.000 euro grante në ndihmë të bizneseve. Kush i ka marrë ato? Domthoni, unë po foli për qendër, kam kontakt me krejt deri në fund, deri te pranvera. Nëse folim për budjetin e qendrës, fokusi është tek bizneset prodhuese dhe shërbyse. Unë kam shërbys. Është e pakuptim që të mbështeten me grante biznese tregtare. Apo flasim gjithë për zhvillim që gjenerohet prej prodhimit. Zhvillimi vërtet bëron po dy grante në vlerë 68.000 euro. Listat do të jenë publike sepse këto janë bashkëfinancime. Po ju lutem, po më ndërhyjni 3-4 veta për mend, nuk mundem të bëj asgjë. Apo nuk do të punojnë deri ta përfundojnë ato. Argjend. Për cilë e faqen e komunës, për cilë e webin, vendimi i cili është marrë në muajin maj, flet për hapje të përkashme deri më 29/7. Po ashtu ka edhe një kronik të të vëllapit që është fikse për këtë. Kjo e diela e fundit, ka qenë e diela e fundit kur është punu, prej dielës arshme, si pas vendimi që është votuar nga kuvendi komunal, hyn në fuqi rregulloria e mbashme e dila, jo sipas meje, po sipas rregullorës së kuvendit komunal, jo sipas meje. Kush e ka propozuar rregullorën? Kam bërë shumë pak. Mbeta bashkëpunë. Altin e bën një pyetje që smujta me të. Po ti bëu që na bëshëm për 8 muaj, realisht mos kena bërë gjë. Po na unë si po foli se kandidat për asambli, po foli se qytetari thjesht që e kam një biznes që më kur mas shira në pandemi e kur kanë sheshë të ndërtu, kena hek shumë. Çka keni bë? Po të lutem na lëm të përgjigjem. Okej, përgjigjem. Dy grantet e para janë në ndihmë të grave, janë projektet e para që janë të destinume ekskluzivisht në ndihmë të grave. Vetëvendosja si alternative majtë beson në barazigjin urë dhe beson që promovimi dhe faktorizimi gruas bëhet më smiri për mes punësimit të saj. Në këtë njërë, dy projektet e para që ne i kemi realizu për këta mujë e që janë të parat në historinë e komunës të destinume, dizajnume në këtë njërë, jënë bojë gjatë këti mandati, listat janë në vlerësim. Mirë po vlerësimi është po ashtu, është proces i cili ngërthen më shumë se një faktor. Është komuna që e kryen pjesën e vetë të vlerësimit për me zyrtarit që të caktohet, është bashkëfinancuesi Helpi ose Azhëreja ose Zyra për barazi gjinor në Kryeministri me cilën është bërë bashkëfinancimi,
Projekti i radhës është që ka qenë zotim elektoral në trajnime dhe grante për të rinjtë, është realizu bashkë me Agjencionin për Zhvillim Rajonal dhe Swiss Contactin. Ne kemi participu veç me 2.000 euro për shkak që kodimi bugjetit me bashkëfinancim ne ka pamundsu me participu me ma shumë. Për shkak që procedurat e prokurimit e të tjera është dashur me u kry prej kompanisë me cilën e kemi nënshkruar partneritetin dhe e fundit është me BSCK-n, e cila është në proces të aplikimit. Në fakt sot ka qenë dita e fundit kur është mbyllur aplikimi për trajnim. Sfori bëhet aplikimi për trajnimet që do të mbahen prej BSCK-s, prej ekspertëve të tyre. Po, dhe pastaj kush është që të ndiqen trajnimet? Pas trajnimeve Altini që i ka kryer trajnimet hipotetikisht po flas, mundet me apliku për grant. Grantet janë në vlerë 2.000 euro, nuk japën para për në pajisje, fokusi është tek bizneset, fokusi është se cili edhe bizneset ekzistuese mund të aplikojnë, bashkë se cili, bizneset ekzistuese kanë kushte më të vështira, sepse duhet certifikata biznesit. Pak një bo, pajtim, pak një bo, i të dhëmë shumë të rri, po vejbë është këri bo shumë pak. Tjetra, në mui, që këna ndjena së një bo. Edhe dy të tjera, heqja taksës e cila të kanë ngarku pa të drejt për 21 vite. Pajtim, nëse mund të dhe falja burgjeve, pa i komendurë. Dhe fundit, planifikimi bugjetor që kjo drejtori të rritet në, bugjetit rritet në 410.000 euro. Po kjo gjusë milioni, sa nuk është... Në regull, a vazhdoj me kohën për Arion? U përmend çka ka arritur për në mua. Po ju lutem shumë, po bëj kërkesë për ju, e kalojmë edhe orën 10. Jemi ende me orë policore, kështu që po ju lutem që mos më ndërpre. Jo për mos më fol, po ju lutem mos më ndërpre. Për shkak se duhet me votu, çka keni pikat e juja edhe e përfundojmë. Tha se është bërë shumë për 9 muajt e fundit, sa 3 vjet më herët, disa nga projektet, jo 3 tha, me korrekt. E bën një kompromis që nuk po ndërpre. Projekti HELP që ka qenë i nisur më herë. Jo, ai është i pari, unë po flas për të dytën, është realizuar projekti i dytë. Një ai, një ti, domethënë një, nuk është. Po matim për 3 vjet. Në rregull. Po jo se jo, edhe se vlera monetare ai ka kushtuar 60.000 euro, projekti vetëm që realizoi. Jo, keni bë më shumë se 80.000 apo një. Ka bën bojë më shumë. Është listë me 100 bizneset më të suksesshme, listë diskriminuese që diskriminon shumicën bizneseve punëtorë. Pa tim dëgjova, ta dëgjoj. Keni bë më shumë. Ariant, lutem vazhdo. Keni bë më shumë. 80.000 euro i keni hjek për ndihmës bojzve, është ma shumë e bo me kjo, subvencionet e keni nga shumë projekte gjatë këtë viti për organizatave të e bujqit i bujqis ka shku në afer 1.000.000, që ka në orë për mbi afërsisht 200 bojqin në zyret e komunës, me ja u keni vështërsu procedurat. Pak pandemijave që dhe ju ja keni vështërsu procedurat, shpërndarja bursa, regulorja për bërqet. Procedura prokurimi kanë dështu. Po janë pjesë e qeverisë që ti po thu për 8 muaj nani në bo, po ti apo thua se ekonomia e lirë tregut, ti nuk mundesh me përcaktuar as me parashikues se çka ka mendoll në ekonomi të lirë tregut. Shtrajtohet hekuri, edhe rrjedhin mish kompania që fiton tenderin, thotë ne valla nuk më me kry se u shtrajtu hekri. E pse? Tash na nuk mundemi me përcaktuar këtu këtë punë. Çka mundet me bë komuna në këtë situatë, ja tërheqat, ja konfiskon sigurimin e tenderit edhe jemi në rregull. Arian, pse duhet me u votu apo nuk mundesh me parashikuar me ekonomi të lirë tregut për çelën po bëhet çdo. Nuk mundesh me parashikuar, nuk kund lidha në të undër, lidha me subvencionet që e kini vështërsu, me pagesën e domëve që e kini ekpi projekcionit komisë bugjetore, mos votimi, mandej... Mos ka subvencionet me lidhës partijes. Pse duhet të thashë që në fillim se është një program që mbështetet në tri pikat e saj kryesore, në një është në funksion zhvillimit ekonomik, i gjithë programi është i hartuar në funksion zhvillimit ekonomik. Gjitha pikat, tunis, prej shëndetësisë, arsimit, hartave zonale, krimi, hapsirave të urbanizmit për ndërtim, gjitha dërshkojnë kodet të zhvillimit ekonomik qytetit Podujeves. Gjithashtu, ajo që ka shumë rëndësishme në këtë program është se është një program me mundësi zgjatje deri në 10 vjet. Është para pa, gjitha pikat e programit për zhvillim ekonomik janë pika me mundësi zgjatje deri në 10 vjet.
Po, nëse krijojmë një bazë për 4 vjet, duhet të ndërtojmë një bazë për 10 vjet. Baza do më bën që 20 vjet. O do më kon baza. Qytetarët kanë më vendosur në fund të ditës se kujt po i beson, kemi më po rezultatet, momentumi ka më qenë këtu për me i komentuar edhe ato rezultate, kështu që po e dëgjojmë. Program gjithë përfshirës i detajuar si në aspektin financiar, si në aspektin të përfshirjes regionale, gjinore, moshore. E gjitha dhe besoj se do tjetë gjithsesi programi fitus i zgjedhjeve të 17 tetorit në kry me kandidatin ton për kryetar, doktor Ekrem Hyseni, që ka qenë i dëshmuar veç pajtimi se përmendi kandidatin e vetë për kryetar, se se dën askë? Për aty nuk e di, unë e për tenë po flas, është kryetar i dëshmuar në gjitha vendet, gjitha sferat, në gjitha pikat e jetës ti dhe punës ti profesionale, dhe për këtë besoj shumë se qytetarit do të jetë përgjigjen me 17 të lida demokratike dhe të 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 qeverisjen në komunën e Podujevës. Të gabu shumë i dëbët. Të lutëm, Arzen, e kime pas dhe që altinin. Mas luftem. Veç po e dëgjojmë dhe altinin, mandej këthejësh dhe flasim për këtë pjesë, a e dën ose dën kandidatin e vetë mundet me na tregu pajtimin në fund. Altin, ose edhe një pyetje Ariant, a jeni i kënaqur me kohën ndarjen e minutazhit që mos më humbet bërç kërkujt se a ke ka përfunduar gjithçka që ka ke sa i përket programit, besoj që në pika të trasha e kam përmbledh me detaje kësha dosh më marr ende, por po besoj që në drejtori pas drejtorie. E rëndësishme është implementimi i tyre pas 17 tetorit. A mundem? Në lidhje me kohën, tregova se a më tregua, a e dëm kryetarin, a nuk e dëm. Në lidhje me kohën, tregova se çka paraqita deri me tani. Altin, a po vardojmë pse duhet me u votu? Po funim për digitalizim, apo halo programet asnjëna parti nuk i kanë online që unë si histori li mund na më shyr. Partia Demokratike. A po vardojmë më shumë? Partia Demokratike. Kush po votoj? Çeton telefon e kam unë edhe në poçet Partisë Demokratike. Jo, bre. Është pa çështë. Vazhdo Altin. Na vazhdo fjalën tonë. Sporë dish na më thon, me pak fjalë, me përmbyll, që mos më marr më shumë kohë, doshta me i thonë Argjendi që besoj se është person adekuat me vlerësu besnikun. Pse s'është se nuk e njeh? Pse njeh? Po ti s'ke punuar me besnikun sa kom punuar me hiç? Ngam, pse s'e njeh? Është që ai ka pas banesën për Miloholin tam. Sa ko lidhje ka? Ti po thonë kukon ka Podujeva, vetëm qysh. Nuk kukon ka vepruar, ka punuar në Prishtinë, punojmë plot. Në banesë mund të mos pas edhe drejtori i jon çati në Prishtinë. Plot drejtora vjen. Ja, jo, valla s'kam. Munën me ngjas më ardh, jo mund të. Ti po thonë kukon ka Podujeva, ai ka burupi Podujeva. Çka është po do të më thonë ti? Muan vjen keq se po. E ka punuar me të marrë personalisht. Ta biografinë e lexon edhe shet tamam qysh. Po thotë burri mirë. Po gjali Podujevën, se ka ndihmu Podujevën, kjo është çështje tjetër, nuk kemi nevojë me shumë personalisht. Është burë mirë. Çfarë fjalë? Është shumë burë mirë, është shumë i zotit. Jam të kërku programin e Partisë Demokratike në telefon, nuk po muj me gjetë, nëse mundesh që mos me dezinformu. Tash do t'a dërgoj. Jam në faqet e partisë, jam të kërku. Platforma politike është faqet para qytetarëve në çdo moment. Po, po. A, në faqet nuk është. Po, shpërbytje në lidhje me dashninë. Jo, jo, shpërbytje në lidhje. Jo, natyrisht që kemi folur. E di që se don kryetarin e komunës, po un po vlas. Falkon, falendit shumë që e vërtetove këtë fakt. Nuk po du me thonë konkret. Jo, nuk e thash për mos me dezinformuar, bona ani kërkem thjesht, nuk e di, nuk po lumtova. Ta dërgoj ma von linkun edhe e poston. Në rregull, nëse është në faqet të Partia Demokratike, që është faqja zyrtare, po e theksoj që mos me mbet bërx as mos me jap dezinformata pdk.info. Është faqja zyrtare. Po, thash unë ashtu. Po, është faqe zyrtare. Unë e thash, platforma politike jonja është online për secilin edhe mundet me po. A është në faqen zyrtare të Partisë Demokratike? Kush do të interesu mundet me po platformën politike. Jo, çfarë linkun? Unë kam qenë interesuar me sot para emisionit me po, nuk kam ujt me gjet. Ta dërgoj. Njëj qysh nuk kam ujt me gjet as programin e lëvizjes vetëvendosje as të LDK si kam kërku triat, s'kam ujt më. Tas kanë program vetë. Ata e kanë programin. Po flasim për programin e juaj. Ne jemi shkencor. Për Amerikën. Altin, koha juaj. Shumë e thjeshtë për program. Po besoj që për shtetorin është shumë e thjeshtë me vendos kur me votu në zgjedhje. Pse asunë nuk ka program ide konkrete, nuk ka kujtë online që mund të po me a jep një ofertë shtetorit për me zhvilluar më në fund po do janë të ndoshtun. Asnjë parti për programin e falos të thonë takime atë në fazë. Ne kishim ndihmuar shumë më siguruar me një program se po mduhem për emisione. Shumë shpejt do të jetë publik hyjni. Unë komentator dëgjuar dhe kanë
mi spaluset me shtetarët altin. Jo, jo, fushon. Do tjetë edhe online, po oferta bëhet derë më derë. Në shtetarët pa dallim partie. E jap ofertën e programin, çaj program që është më mirë. Se duhet çaj program ashtu shpalu. Programi i Aleancës. Një arsye është që pse jetë po gjeni momentalisht ku ke llopit e programit. Tjetra është Besniku fokus në këtë programi zhvillimor ekonomik. Masnej, për mes ora kena mendu, kena me ngrit me shenjën sociale, kena me luftu varfrin, edhe nuk ka asë në program ma sakt të bom, edhe për ndryshë bot për një me thonë specialiste, si kur besin këta hiri, që sa du folirën për programin, e keni vetë publik, e keni mune me rezu edhe vetë. E kemi pasë edhe në studio Besnikun, a një qysh kemi me pasë cilin kandidat për kryetar, pak të ftesa ti boj me avin, azvin, nuk e di. Programin nuk mujta me shvalu skate, këtë okej, se nuk patëm ku shkaj që ashtu skota, po këtë, qëtëtorë dhe bodeje, dushme du me votu pa dalën partije Besnikun, se pas një stani vjetë është një farë, është dritën fundonile që thujmë për mu bo ma mirë në vendin tonë. Besniku është i vetëmi që mundet me bote që ka ma shumë përpës që ati bëgjeti komunale dhe dhe a vetëm mundet out of the box me mendu edhe me bote një diçka të mirë për PD-jeve. Është vetëm që mendojone që mundet me tërhek gronte të ndërkombëtore për zhvillim të komunës PD-jeve, PD-jeve. Së njështë të një vjetë, jena të full, për fullin për kandidatëve që janë qëtash potencial. Tregova. E ka kore vetë, letë e njojmë, letë ta... A përten, për mas lufte, ka shumë, mësë më honë minimale jenë investimet grantet ndërkomtore. Këtë jenë përmes ati bugjeti. Kjo e bën një përparim, por në kohë që ndërshmëri ekonomike, pa pos investimet noja milionëshe. E ju 110.000 euro, apëtën qështë. Argent? Okay. Falim derit. Pajtim s'kena me t'lion me dojnë, pa në kalzu e dënë krytarin, a nuk e dënë. E dënë, qështë të thëtë. Ajtë. Partia Demokratike, e ka platformën më të mirë zhvillimore, por para se të lëshohem në këtë, dua veç të them shkurt një minutë. Pse nuk do të më votu kandidatët e Lidhjes Demokratike, televizatëve të vendosjes dhe të aliancës për ardhmërinë e Kosovës. Kanë këta marketing më së mërzit. Marketing kesh në kohë? 20 vite Lidhja Demokratike e Kosovës e ka udhëheqë po dyjevën, gjendjen e njohim gjithë. Ja kanë vazhdu këta me Shpejtim Bulliqin i cili ka shërbyu agent Veliut dhe Lidhjes Demokratike 20 vjet. Ja kam vazhdu këta të Lidhjes Demokratike, të lëvizetve dhe ndosje më falni, se si njëjt ju shabë, kështu me ju kaldu si drejt. Te së kumë së kumë qeverisë për duke akora. Unë po flasë për... Këmë duke që i një qirë partijë e rejtë stash, a? Është respekt. Për lëvizin për bashkim, respekt jarë zakon shumë. Te kandidati i Aliancës, ka qenë zavënës kërë ministrë, një a dy herë kandidat për... Kandidati i Aliancës, kandidati i Aliancës, po nuk shkojnë, ka shkojnë ekstremistat, fundamentalistet e leat punë. Kandidati i Aliancës për ardhmërinë e Kosovës, ka qenë dyherë kandidat për Prishtinë, nuk ka fitu, tash u ardhëm për dyjevë, po fatkeqësisht nuk ka më fitu, edhe fatmirësisht realisht s'ka më fitu. Platforma zhvillimore e Partisë Demokratike është platformë e cila prek drejt për së drejt i jetën e qytetarit. Më herët unë i thash pikat në të cilat do të orientohet programi zhvillimor i partisë tonë. Altin, pje pak ujë fresko. Se kam e ty, veç fali. Veç fali, adin, këtu lovë veç këna një që 20 jetë, që dënë që lodhër dënë i përën të ja, dhe nuk është problem. Ski qa fulë se të këtë program së më ne kuptan? Ja, i ronë, rola. Platforma politike e Partisë Demokratike është platformë e cila prek drejt për së drejti jetën e qytetarëve. Deri më sot nuk ka ekzistuar një platformë e tillë. Partia Demokratike do t'i fitojë këto zgjedhje sepse është duke e shtruar platformën e saj zhvillimore në të gjitha fushat, në tek secili qytetar, tek secila lagje, në secilin fshat. Prandaj, edhe komunat të cilat i ka udhëhequr më herët Partia Demokratike janë model i qeverisjes lokale. Për arsyen, sepse mund të marrim edhe komune Frizoj që është model i zhvillimit, por mund të marrim edhe... Edhe Zharkën mund të me marrë shumë, që i ka ikë drejtësi. A bëm përveç të përfundem më së mdërhy. Mund të marrim edhe me Taher Haskukën që i ka një 12 drejtora në për prokuroria e gjykata, kjo është modeli qeverisës e levizet vetëvendosje. Një fakt për Shpejtim Bulliqin. Unë kam qenë në nënkryetari parlamentit studentëve dhe deputet dhe senator në Senatin e Universitetit Prishtinës. Shpejtim Bulliqin atë kohë ka qenë shefi departamentit të geografisë.
para me në që ka bo, as orar për provime, as ligjerat, as ka dit me hartu. Por, ma nuk e vlerësojmë për punën si profesor, e vlerësojmë për punën si kryetari komunës. Qysh, ja, ajo menager, edhe atje një farë menageri. Kryetari komunës është menager. Nuk mundemi me vlerësu për punën si profesor. Na vlerësojmë si kryetari, nuk ka mundu kur prej detyrës, për kundër asaj, i ka bo këgja do orështes. I ka bo këgja do orështes, është angazhu këgja shumë dhe rezultatet duken. Shkollë politike. Lidhja demokratike është bashkë për të kallëzën mirë gjendjen qytetarëve. Po ti e se ashtu Argjen, na jem shkollë politike edhe pa pale dhe kës ka Kosovë Argjen. Ndesh një fakt të them parti, po dujeva. Këtë pa mësuzve, s'ketë problemë. Ja, i nëmi të pa mësuzve. Po dujeva, po dujeva. Shkolla pa mësuzve më shedet. Jarë zakonisht shumë resurse. Shedet shkolla pa mësuzve. Për zhvili, apo më dhenë të përfundaj se kur nuk ndërhyna. Valla jo. Nuk ndërhyna. Valla jo. Kemi kalu shumë jashtë ororit të diskutimet. Nuk e dënë, nuk e dënë. Nëse mundë. Partia Demokratike të zhvili tek turizmi, parashe parku të pishat të bëhet ridizajnimi i parkut për i fillimit. Të bëhet një shëtitore, një këndi lojrave për fëmi, gjelbrim dhe mbjellje e drojnve, pra të pylzohet. Gjithashtu parashohim zhvillimin e Gollakut, që është një prej zonave më të rëndësishme për zhvillimin e turizmit, që nuk e përmendin se nuk kanë bërë studime këta për gjendjen në qytet. Nuk e di. Fatkeqësisht për gjendjen e Gollakut flasin edhe faktet në atë pjesë. Pra do ta ndërtojmë rrugën për Turqit, vazhdimi i rrugës për Kushevic, rrugë të tjera nëpër fshatra, rruga gjethërorës Turqit, o jena për ekonomin kur vjen. Është debati për urbanizmin, për rrugë, mos na merkohen me tema tjera. A peshe, a deri çfarë foli për ndërtimin e rrugëve edhe për shëtitorën e tyre. A vazhdojmë me çka kohë, paqem tek edhe një pyetje ekstra se duhet më na u përgjigjë edhe atë. Po te puna e dashur. Jo, jo, se përfundova. Halo se ka përfunduar se po anë duhet mandej për pjesën mos të ndërhyjna në pjesën e fundit. Ma të barabartë. Paramenoj e për 20 vjet Orlonin e kanë lënë pa ujë. Çka kam i bë? PDK-ja Orlonin. Po pret bre. Po kush e menaxhon ujësin rajonal? Po cila cili subjekt e menaxhon? Apo na tregon? Subjekt? Kush e menaxhon ujësin rajonal? Ata nuk janë pavarur. Orloni. Nuk janë pavarur. I ka vendosur kush aty? Jo lëvizja vetë vendosje. Liçeni i Batllavës e përshkruan pothuajse tër Orlonin është pa ujë. Kjo ka mbetë si pasojë e qeverisë së partisë së Arionit dhe vazhdimit të partisë qeverisë së Lidhjes. Çka ka me bë? Të lëvizet vetë vendosje. Çka ka me bë? Partia Demokratike do ta ndërtoj sistemin e ri të. Do përgjigje më e mirë, ku ne është të shkojmë më vonë tre. Do të mbledhen në aprovën. Partia Demokratike për mbyllë. Ja. A pe shi se skinë vëmë në dëgju për platformën politike se ai se keni lexuar atë që u ka shkruar. Nuk jau ka shkëru se gjithë të tonën, alo? Nuk jam shef që e ka një ekipër për fundimi ju i sjelzit në atë pjesë. Se duhet me votu qytetori këtë platformë. Trajtimi i mbeturinave në gjendin cilën është liçeni i Batllavës është e tërshme për 20 vjet. Qysh kam i trajtu PDK-ja? Çka pse duhet mu vlerësu ky mu votu ky program prej qytetarëve? Sepse është platformë, edhe në fillim e thash po se s'ma kanë dëgjuar. Na e kam dëgjuar çdo pjesë, por më përfundoi për shkak të kohës. Po, okay. Për ndryshe platforma politike e Partisë Demokratike është platformë e cila është hartuar në bazë të nevojave, të cilat i kanë qytetarët e Podujevës. Është platformë e cila është hartuar të bisedojë me qytetarin, të dalë në teren, të takojë secilin fshat. Nuk është platformë politike që është bërë në përzirët të partive në Prishtinë. Është platformë politike e cila e prek drejt për së drejti jetë në qytetarë. Nuk besoj që PDK-ja platform... ka mundësi me i taku krejtë. Kjo platformë politike... Ke... Janë zonë me neve, janë zonë të u taku me neve. Për... Part... Se bre, po më dërhyun. Partia Demokratike e Kosovës është model për qeverisjen lokale. Po dujevën do të abojmë vend të zhvillimit ekonomik me Floreta Zinullon kryetare. Faleminderit juve. Po më bëqe i veqe ma në fëndë të mësova emnin e kandidatës që kjo përfaqëson nuk... Se kjo nuk i rështë të të në të vlira. Nuk je kompetent me folti për mu, besoj që kjojtë po duje me një familjen të e ofendove, e ofendove kandidatën për kryetare edhe duesh me kërku folje publike. Para qytetarëve Llapjan se e ofendove. Ofendim është kjo. Po folë këtë, unë nuk mundesh me thonë nuk e një mesën e Akif Zejnullahut. Nuk mund është ashtu. Po për palive. Nuk e një omni pa të dhe mesat e... Aja është kandidati për kryetore dhe dy mandate është deputete në kuvendin e Kosovës. Nuk është hera parë që po bëhet kundër fushat, bëhet edhe jo kundër fushat. Që nuk është kundër fushat. Nuk kam respekt për një familje dëshmorit. Po është ofendim. Dhe unë po tisha në vendin e pajtimit,
mundet me gabu, do të kërkoja falje. Por le të mbetet në ndërgjegjen e tij për fjalën publike të cilën un kërkoj falje për gjonat që i them un, por s'kërkoj falje për pamundësinë tonë me ngu edhe me kuptu. Kjo është deficiti i yti. Kjo është deficiti i yti për cilën mbjen keq, ka vite që njemi po duket se ki pamundshme me korrigju. Për ndryshe për dashninë që pyet më herët, besoj që dashninë duhemi me rujt për familjarët tonë, për prindërit tonë, vllaznit, motrat. Por nuk është një politikë thash. Besoj që dashnia e ka vendin këtu. Në politikë nuk jemi pse e dojmë dikon, është gabim me kom politik për dashninë që kemi për një individ. Unë më bindem se ky ka votuar kundër natë këshillin e të kujt bashkë kundër Kumbulliçit. Si shqiptar, si qytetar i Podujevës, unë besoj që na duhemi me u udhëheq prej bindjeve, kemi vujt gjatë prej mendësisë autoritare, totalitare, prej lidhjes së individëve me një figurë caktuar, besoj që ku ka më të lidhën se sa aktivistë vetëvendosjes për atë kurtë. Ju lutem, Arjan, lutem, është minuta e fundit, e bëni një pyetje ekstra e don kryetarin e kokon e vetë nuk e di. Lidhja e aktivistëve nuk po thot pra nuk e dua se nuk e dua, po çore. Çore. Arjan, duhesh? Historia, nëse e bëni pyetje, se nuk jem gjendje me mpërcjell, është problemi yti, unë nuk më me të përgjigj me po jo, o, Argent. Do të shkruhet pavarësisht tendencës tuaj. A, fajtim nëse ke përfundu, e këshim përfundu edhe... Jo, se kam përfundu, e kam pamundon me përfundu nëse kjo bashkëm e... Kjutem për shkak se ka kalu ora është 10-20 minuta dhe është... Ka kalu shumë prej kur kemi qëllu me debatu. Kështu dasht me kryt, lutem. Nuk je kom e dhejt me kur. Unë besoj që se cili prej nesh duhet të dhiqemi nga bindjet. Nga bindjet e mija kam 6 vite që unë në Lëvizjen vetëvendosje, gjithë shokët e mi, bashkë aktivistët e vjetër, e din që unë avokoj i din që me qenë shpejtim bulliqi kandidatin. Edhe jam shumë i lumtun që shumë herët kam arrit me e kuptu formulen se qysh fitohet Podujeva, kam arrit me e kuptu cilë është një reduar për Podujevën, është dëshmu në nëntorë, është dëshmu në shkurt sërish dhe besoj që do dëshmuhet sërish. Unë e vlerësoj profesionalizmin e profesor Bulliqit dhe të kryetarit Bulliqit, besoj që e kam vlerësuar qytetarët në nëntorë dhe do të vlerësojnë sërish më 17 tetor. Dashnin për shpi. Unë po ju falenderoj shumë, pa dosht me vazhdu ma shumë diskutimin, e di që ka shumë qka për me diskutu, e di që është një drejtori edhe digaster, tem me rëndësitë veçantë për Podujevën, mirë po, madje nuk ka asë një debatë të cilin e kam vazhdu ma shumë se 2 orë, mirë po. Po veç kemi shumë për temën kryesore për zhvillimin ekonomik. Dhe për këtë arsye kemi pas, e ka një rëndësitë veçantë, e ka një rëndësitë veçantë, kështu që, po ju falenderoj shumë të gjithve edhe kërkoj falje nëse nuk jam treguar drejt. Natyrisht pajtimi ka ma shumë informacion për shkak të pozitës që e ka si drejtor, mirë po jam mundu me qenë korekte, me të gjithë. Shpresoj që drejtori në audhje nuk do të ketë informacionit të pak ta sopat pajtim bode. Në regull, ajo mbetet në instancat partijake. Ajo mbetet në dorë në shpejtim bullishtë, se kam kamerë mru. Ju falenderoj shumë të gjithëve që keni... Besoj i partijës demokratike të Kosovës. Kjo është që është kryetarit Bulliqi. Ju falenderoj shumë të gjithëve që keni ardhë në momentum edhe keni diskutu për një çështje kaq me rëndësi. E juve shikuesve dashur, ju falenderoj që këtë mbrëmje të SHN-s e keni kalu pranë ekraneve tuaja duke ndjekur momentumin e parë të kësaj jave. Ju na ndiqni edhe të mërkurën ku do të diskutojmë për kulturë, rini e sport. Ju faleminderit edhe një herë e pasini natë mirë. Faleminderit.